Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Marrëveshja për reformën zgjedhore hyn në orë vendimtare, mblidhet sërish sot Këshilli Politik në orën 19:30. Lulzim Basha po luan me pasimet kujdesshme para se të japë firmën e tij. Prej 2 ditësh nuk i kanë dalur takimet me ekspertët zgjedhor dhe aleatët, por po kaq e angazhuar, vijon të jetë edhe ambasadorja Yuri Kim, e cila takoi sot presidentin Meta. Apeli rikthen në detyrë gjyqtarin Luan Daci, antari i kolegjit posaçëm të apelimit, u pezullua nga gjykata për falsifikim të dokumentave, por vendimi i sotëm nuk pengon spakun që të vijojë hetimet. A2 ka zbardhur raportin paraprak të Venecias për ligjin anti-shpifje. Komisioni sugjeron qeverisë shqiptare ta rishikojë atë duke e cilësuar të pasbatueshëm në variantin aktual. Venecia kritikon gjobat e larta për mediat online, duke i konsideruar si kërcënuese, ndërsa vëren se autoritetit të medias audiovizive jepen fuqi të mëdha administrative. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. A2 ka zbardhur kalendarin me përparësitë që ka hartuar qeveria dhe parashikimet e saj se kur mund të jenë gati reforma zgjedhore dhe funksionimi i organeve të reja të drejtësisë. Përmes këtij plani, qeveria synon ulje në tryezën e integrimit brenda fundit të vitit. Qeveria e Kosovës miratoi programin për 3 vitet e ardhshme. Në fokus do të jetë lufta kundër Covid-19, rimëkëmbja ekonomike dhe përmbyllja e dialogut me Serbinë. Kryeministri Hoti u zotua të ruante kufijtë e vendit në marrëveshjen finale. Orë vendimtare, si që thamë dhe në titujt kryesor për miratimin e reformës zgjedhore pas publikimit dhe deklaratës pak ditëve më parë të ambasadores amerikane Yuri Kim, pritet një reagim nga opozita e bashkuar, kryesisht nga zoti Basha, i cili gjatë ditës së djeshme, por edhe sot ka qenë mjaft aktiv në takimet me ekspertët dhe aleatët e tij. Do të kemi një komunikim të drejt për drejt me kolegen ton Klementina Cenkollari për të kuptuar më mirë se çfarë po ndodh në këto orë të fundit. Klementina, mirëmbrëma, të përshëndes atëherë, çfarë mund të na thuash, çfarë po ndodh në Selim Blu? Ka një draft të ri për reformën zgjedhore të përgatitur nga opozita e bashkuar, nga ekspertët e saj, të cilët në 2 ditët e fundit kanë punuar mbi atë çfarë kishte mbetur si çështje e pazgjidhur që lidhej me depolitizimin e administratës zgjedhore. Nuk ka ende të paktën të konfirmuar përmes zburimeve, se nuk dihet ende se cila është formula e re që ofron opozita e bashkuar për komisionet zgjedhore, por thelbi i këtij drafti të ri i referohet pikërisht depolitizimit të administratës zgjedhore, pra përbërjes së komisioneve zgjedhore. Nga ana tjetër, është kërkuar në këtë drejtim nga Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar të thirret Këshilli Politik, duke ju adresuar OSBE-s, dhe është konfirmuar që në orën 19:30 do të ketë një mbledhje të grupit të punës së Këshillit Politik. Dhe pak minuta më parë, përmes zëdhënësit të këtij këshilli, është konfirmuar thirrja e kësaj mbledhje, ku pritet të jetë prezent edhe Partia Socialiste. Nga ana tjetër, zoti Damian Gjiknuri informohemi se është në takim me kryeministrin e vendit. Në të njëjtën kohë, këtu në Partinë Demokratike, zoti Lulzim Basha është në takim me kryetaren e LSI, zonjë Monika Kryemadhi, dhe me zotin Petrit Vasili. Edhe më herët gjatë ditës ka pasur një mbledhje të zotit Basha me zonjën Kryemadhi dhe me zotin Shpëtimi Drizi, ndërkohë që takimi aktual vijon prej më shumë se sa një orë dhe të pranishëm janë edhe ekspertët zgjedhor të opozitës së bashkuar. Pra në thelb mund të themi që ka lëvizje të cilat flasin për një draft të ri, flasin për një ritakim të konfirmuar tashmë në orën 19:30 të Këshillit Politik, për një formulë të propozuar nga ana e opozitës së bashkuar për komisionet zgjedhore, por ende nuk dim përgjigjen që ka Partia Socialiste dhe mazhoranca në tërësi për këtë draft të ri dhe këtë propozim që ka opozita e bashkuar për komisionet zgjedhore, të cilët deri më tani kanë qenë çështja që nuk ka arritur të finalizonte me konsensus reformën zgjedhore, sikurse e konfirmoi
kryediplomati amerikane Yuri Kim. Thënë këto, Klementina, a mendohet që sot kemi një finalizim, pra një marrëveshje apo një dakordsim, nëse mund ta quajmë kështu? Është e vështirë të parashikohet, gjithçka ndoshta do të mund të kuptohet vetëm përmes mbledhjes së Këshillit Politik që do të zhvillohet në orën 19:30 minuta. Duket se të paktën sikurse sapo më informojnë burime pranë opozitës së bashkuar, Partia Demokratike përmes këtij drafti të ri ka arritur të marrë garancitë që kërkonte sa i përket komisioneve zgjedhore, në rast se nuk do të kishte një aplikim të teknologjisë në zgjedhje pra të identifikimit biometrik të saj, por ende nuk dihet formula që ka opozita e bashkuar për përbërjen e komisioneve zgjedhore. Po aq është edhe qëndrimi që ka Partia Socialiste për këtë draft të ri. Sikundër, kujtojmë që në orët e fundit është nga ana e majorancës është konfirmuar se nuk do të pranohej lëvizje të tjera dhe se i qëndronin asaj çfarë kishte prezentuar ambasadorja Yuri Kim 2 ditë më parë, pra draftit që ajo bëri me dije përpara opinionit publik përmes përfaqësuesve të medias, që e konsideroi atë një marrëveshje shumë të mirë që e çonte përpara Shqipërinë në rrugën integruese, që siguronte zgjedhje të lira dhe të ndershme për shqiptarët, të paktën kështu e personifikoi zonja Kim draftin, por natyrisht pa patur brendin. Të njëjtën brendi nuk e kemi ende as për draftin që ka opozita e bashkuar, të cilin pritet ta bëjë publik në orën 19:30 minuta në mbledhjen e Këshillit Politik. Duhet të them Arlind se drafti është vërtet hermetik, pra palët janë hermetike për ta dhënë, për të zbuluar brendin e tij, është negociatori i opozitës së bashkuar, zoti Oert Bylykbashi dhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Bashta, të cilët vijojnë të jenë ende në takimin me zonjën Kryemandi, pra janë vetëm pak aktorë, vërtet shumë pak aktorë të cilët e kanë këtë draft të ri të opozitës së bashkuar, i cili pritet të prezantohet në Këshillin Politik Majorancës për të marrë edhe prej saj një dakordsi që për të përgjigjur pyetjes tënde do të mund të çonte në një finalizim me konsensus të reformës zgjedhore. Duhet të shtojmë që të gjitha këto lëvizje vijnë në kushtet kur palët duhet të arrijnë që të përmbyllin, të japin një përgjigje domosdo referuar faktit se në datën 8 Eurokomisionerit Varhel do duhet bëjë prezantimin e punës sa i përket rrugtimit që ka Shqipëria në procesin e hapjes së negociatave, dhe pjesë e dokumentacionit që ai kërkon të prezantojë do duhet të jetë edhe çështja e reformës zgjedhore, pra nëse do të ketë një përparim të theksohet përparimi, për ndryshe të jepen qëndrimet e palëve. Pasi kujtojmë zyrtarisht qëndrimi i fundit që ka pasur Partia Demokratike ka qenë përmes zotit Lulzim Basha mbrëmjen e pardjeshme, menjëherë pas thirrjes që pati ambasadori amerikane Yuri Kim, ai doli, tha që është bërë përparim për administratën zgjedhore, ka ende një çështje për të zgjidhur që lidhet posaçërisht me formulën e komisioneve zgjedhore. Çështja tjetër që kishte mbetur ende e papërmbyllur, ajo që lidhej me ankimimin, tashmë është dakordsuar, do të bëhet ankimimi në kolegjin zgjedhor me gjyqtarë të vetuar, por do të zgjerohet gama e gjyqtarëve të cilët do të jenë pjesë të trupës i cili që do të marrë në duar, pra në gjykim ankimimet që do të vinë nga partitë politike. Të paktën këto janë informacionet të cilat vinë deri më tani, Arlind. Duhet themi që janë çështje në zhvillim e sipër, prandaj dhe her pas here referohemi informacioneve që vinë edhe përmes burimeve, por e sigurt është që në orën 19:30 ka një mbledhje të Këshillit, ka një draft që prezantohet nga opozita e bashkuar. E qartë, mirë, do të mbetemi sigurisht në komunikim për zhvillimet e mëtejshme nga selia e Partisë Demokratike dhe gjithashtu nga mbledhja e Këshillit Politik. Të falenderoj që me Klementina Ncenkollarin, me cilën më gjas dhe shumë mundësi do të kemi komunikimet të tjera pak minuta më vonë. Ndërkohë, gjatë paraditës së sotme, ambasadori amerikane Yuri Kim, pas takimeve për reformën zgjedhore me diplomat dhe palë politike, takoi presidentin Ilir Meta. Pas takimit, kreu i shtetit i bëri thirrje opozitës të vendosë. Më shumë se sa si president, Ilir Meta foli këtë të premte si diplomat. Asnjë koment mbi takimin me ambasadorin e SBA-s Yuri Kim në zyrën e tij. Nuk përshoj të bëj
komente për këtë takim, i cili ishte i takim zyrtar dhe mendoj ishte shumë pozitiv. Vetëm pak muaj më parë bënte apel kundër të ashtu quajturit shteti ambasadave, por për reformën zgjedhore, ta se mirëpriste nguimin e negociatorëve në rezidencën amerikane. Roli pozitiv i ndërkombëtarëve ka qenë dhe është i mirëpritur gjithmonë. Vjojtë ishte i rezervuar edhe kur ju përgjigj pyetjes së A2 CNN për komunikimin me kryedemokratin Lulzim Basha, pa ndarë shumë detaje. Të ertheve negociatave me zotin Basha. Kam patur një telefonat zyrtare me zotin Basha këtë paradite, e kërkuar prej tij, edhe kaq mund të them, nuk mund të them asnjë gjë tjetër më shumë, por kjo ka qenë zyrtare. Por çfarë do t'i këshillonte presidenti Lulzim Bashës kur SBA e ka lënë topin në fushën e tij? Mesazhi im për opozitën ka qenë ky. Gjithçka për konsensus, mos bini pre e provokimit të radhës, për t'u larguar nga tryeza e reformës. Mesazhi tjetër ka qenë mos paraqisni një listë dëshirash, por qëndroni qartë tek ato element bazik për cilat do të keni përkrajen e partnerëve ndërkombëtar. Presidenti thotë se ka progres dhe me tërheqjen e opozitës nga kushti për qeverinë tranzitore, konsensusin nuk e sheh të largët, duke i gjykuar ndasit si detaje të mungesës së besimit. Është e rëndësishme të gjithë tregojnë vullnet për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të mos intimidojnë qytetarët shqiptar, as me arrogancën e tyre dhe as me hezitimet e tyre. Por edhe nëse konsensusi gjendet 100%, suksesi i reformës duhet testuar në zgjedhje, nënvizoi presidenti. Kushtet kanë të bëjnë edhe me zbatimin. Ndalemi tek një tjetër zhvillim i ditës së sotme. Apeli i gjykatës posaçme vendosi të kthejë në detyrë gjyqtarin e vetingut Luan Daci. Apeli shfuqizoi masën e pezullimit nga detyra caktuar nga shkalla e parë për Dacin me kërkesë të SPAK-ut që po e heton atë për falsifikim dokumentesh. Gjykata e posaçme e apelit kthe në detyrë gjyqtarin e pezulluar të shkallës së dytë të vetingut Luan Daci. Përmes një vendimi të shpallur të premten për te orarit zyrtar, apeli shfuqizoi vendimin e shkallës së parë për pezullim nga detyra të gjyqtarit të vetingut. Funksioni i Dacit në KPA ngriu me kërkesë të SPAK 2 javë më parë, pas nisjes ndaj tij të një hetimi për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Në sallën e gjyqit, prokurori i SPAK kërkoi lënien të pandryshuar të masës, ndërsa avokatët e Dacit, Andi Dura dhe Jordan Daci, argumentuan se masa ishte e pabazë. Sipas tyre, një antar i KPA mund të pezullohej vetëm me një vendim të mbledhjes së antarëve të kushtetueses. Një masë e tillë mund të kërkohej vetëm ndaj një të pandehuri dhe jo një personi në hetim, dhe se vepra penale që SPAK-i ngarkon Dacit nuk ekziston. Vetë gjyqtari i vetingut mohoi akuzën edhe jashtë sallës së gjyqit. Masa u hoq se ishe pa drejt. Asnjëherë në jetë nuk kam falsifikuar dokumenta. Asnjëherë në jetë nuk kam falsifikuar dokumenta. Asnjëherë nuk jam pyetur pse jam larguar apo se jam larguar. Asnjëherë në jetë, asnjëherë në jetë. Sipas prokurorisë së posaçme, Daci ka paraqitur të dhëna të rreme kur ka aplikuar për të bërë pjesë e trupës së KPA në vitin 2017, duke mos deklaruar faktin se kishte një masë disiplinore largim nga puna. Pas vendimit të shpallur nga një treshe e përbërë nga Dimitër Lara, Nertina Kosova dhe Sokol Binaj, Daci kthehet në detyrën e gjyqtarit të vetingut, por hetimi i nisur ndaj tij nga SPAK do të vazhdojë. Komisioni i Venecia se cilëson të pazbatueshëm në variantin aktual paketën antishpifje dhe i sugjeron qeverisë shqiptare ta rishikojë atë. Sipas draft rekomandimit që disponon A2, Venecia kritikon edhe gjobat e larta për mediat online duke i cilësuar ato si kërcënuese. Venecia vëren se autoritetit të medias audiovizive jepen fuqi të mëdha administrative për median online. Komisioni i Venecias i sugjeron qeverisë shqiptare të rishikojë paketën antishpifje për të cilën Këshilli i Europës kërkoi mendimin e këtij institucioni. A2 CNN disponon ekskluzivisht draft opinionin e Venecias që konsideron se draft amendamentet e ligjit për shërbimin audioviziv nuk janë gati për zbatim në variantin aktual. Sipas Venecias, ligji vuan nga paqartësi dhe mund të ketë një efekt frenues të fjalës së lirë
dhe fjalimit politik në Shqipëri. Venecia vëren se autoriteti të medias audiovizive i jepen fuqi të mëdha administrative për median online, prandaj kërkon të rishikohet formula e përzgjedhjes së AMAS dhe Komitetit të Ankesave. Përbërja e autoritetit të mediave audiovizive dhe komiteti i ankesave i cili zgjidhet nga AMA në bazë të rregullave të hartuara prej saj mund të krijojë shqetësime të ligjshme për pavarësinë e këtyre dy organeve. Prania e përfaqësuesve të komunitetit të medias dhe shoqërisë civile që nuk janë të lidhur drejt për drejt me forcat kryesore politike mund të jetë një hap që forcon pavarësinë e këtij organi. Së dyti, është e paqartë nëse antarët e AMAS dhe të Komitetit të Ankesave janë mjaftueshëm të pavarur nga industria e madhe e mediave në bazë të rregullave për papajtueshmërinë dhe konfliktin e interesit. Venecia kritikon edhe gjobat e larta në rast të shkeljeve të ligjit nga mediat online, që sipas parashikimeve variojnë nga 100.000 në 800.000 lek. Shumë problematike për lirinë e mediave në kontekstin shqiptar është natyra e ashpër dhe me efekte të mëdha negative e gjobave. Gjobat jashtëzakonisht të larta paraqesin një kërcënim me efekt pothuajse aq të ftohtë sa burgimi, megjithse më shumë tinzare dhe mund të shihet si një mënyrë indirekte për të ushtruar presion në media. Komisioni i Venecias nuk mbështet gjithashtu parashikimet ligjore të cilat nuk garantojnë pezullim të gjobave ndaj mediave online në rast ankimimi në gjykat. Komisioni i Venecias kujton se sanksionet e rënda nuk duhet të zbatohen menjëherë. Procedurat gjyqësore në raste të tilla duhet të kenë një efekt pezullues dhe gjykatat duhet të kenë fuqinë të rishikojnë përmbajtjen e vendimeve në kuadrin e procedurave, të cilat ofrojnë garanci themelore të gjykimit të drejtë. Në fund, Komisioni i Venecias inkurajon autoritetet shqiptare të mbështesin krijimin e një organi vetrregullues që funksionon në mënyrë efektive dhe përfshin të gjithë aktorët përkatës në fushën e medias. Presidenti i Republikës reagoi si institucion përmes zëdhënësit të tij për raportin e Komisionit Venecias që kundërshton ligjin e propozuar nga qeveria për median. Ky draft u paketua nën siglën si një ligj antishpifje nga qeveria, por u kundërshtua që në fillim si nga shoqatat e gazetarëve, ashtu edhe nga Presidenti i Republikës. Madje presidenca e ktheu për rishqyrtim në parlament këtë ligj duke argumentuar se ligji shkel të drejtën e lirisë së shprehjes, së shtypit dhe të drejtës së informimit. Në reagimin e para pak minutave, presidenca konfirmoi se Komisioni i Venecias ka qenë në një linjë me kundërshtit që institucioni i tij kishte patur më herët. Në reagim thuhet se komisioni është plotësisht në harmoni me dekretet e presidentit, të cilat sqaronin se ky ligj cënonte disa parime kushtetuese, sigurisë juridike dhe të proporcionalitetit, të drejtës së lirisë së shprehjes, të lirisë së shtypit dhe të drejtës së informimit. Jurisprudencës dhe gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, vendimet e së cilës përbëjnë norma të detyrueshme për zbatim, nuk janë në harmoni me standardet e Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, nuk janë në harmoni me jurisprudencën e Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, pa garantuar lirinë e shprehjes, nuk ka demokraci dhe nuk mund të ketë çelje të negociatave për antarësim. Liria dhe pavarësia e medias e para përfundon reagimi i presidencës pas kthimit të ligjit nga presidenti. Ishte OSBE ajo që e çoi në Komisionin e Venecias këtë ligj. Mirë, në këtë temë do të mbetemi, do të analizojmë ligjin antishpifje dhe atë se çfarë ka ardhur nga Komisioni i Venecias me analistin Afrim Krasniqi këtu në studio. Mirëmbrëma Afrim, faleminderit që jemi ne. Mirëmbrëma. Atëherë, pritej ky mendim apo ky qëndrim i Komisionit Venecias për ligjin antishpifje? Nëse i kthehemi dhjetorit vitit kaluar kur u bë debati lidhur me këtë pikë, ka pasur reagim gati ndërkombëtar solid me shoqërinë civile, kritik ndaj draftit. Madje ka pasur hapa jo normal të institucioneve ndërkombëtare si takime publike, ndarje opinionesh dhe shqetësimes, duke paralajmëruar qeverinë që rruga e ndjekur nuk është rruga e duhur për një vend që kërkon të bashkëngjitet Bashkimit Evropian. Pashtu ka pasur dokumente të shumë të cilën e adresuar parlamentit me opinione, sidomos nga grupet e shoqërisë civile dhe ekspertët e medias, shoqatat e mediave, ku janë paralajmëruar të gjithë këto elementë dhe asnjë prej tyre nuk është marrë parasysh. Përkundrazi, mazhoranca eci me idenë që është një nismë e nevojshme në momentin kur ai u ndërmor, duke mos llogaritur reagimin që do kishin publik dhe reagimin ndërkombëtar. Çështja e lirisë medias u fut një nga kriteret për Shqipërinë nga Parlamenti Gjerman dhe pastaj nga Bashkimi Evropian, kuadër Parlamentit Evropian, duke u ngritur praktikisht në një nga kushtet kryesore lidhje me Shqipërinë, një kusht që ne ja krijuam vetes tonë në 6 muajt e fundit, ndërkohë që duhet plotësonim kushtet e tjera. Kështu që ishte e pritshme një reagim i Komisionit Venecia dhe ishte dukshme që një sër parimesh kushtetuese dhe parimet drejtave të njerëzit, përfshi dhe parimet e pranuara nga Shqipëria, të ratifikuara që lidhen me Konventin Evropian të Drejtave të Njerëzit, ishin të shkelura nga ky ligj dhe që
paralajmëroni një situatë krejt tretë për median dhe për hyrjen e medias në Shqipëri, nëse ky ligj do ishte në fuqi? Janë të paktën 8, nëse mund të quajmë kritika për atë ligjit antishpifje. Së pari, ne kemi veçuar te konkluzionet e draft opinionit Venecias, është se ligji vuan nga paqartësitë dhe mund të ketë një efekt frenues të fjalës së lirë dhe fjalimit politik në Shqipëri. Si e shihni ju këtë? Aty ka një shprehje themelore, e cila thotë që ligji është i pazbatueshëm kushtet aktuale të Shqipërisë në mënyrën si është. Dhe kjo rrezon të gjithë kështjellën e krijuar nga ata që nisën këtë lloj projekt ligji në parlament dhe premtime që ata dhanë. Thjesht duhet kuptuar për qytetarin se çfarë kanë dashur të autorët të krijojnë dhe çfarë riskon lirinë e mediave. Pavarësisht që Shqipëria ka një sistem gjyqësor, të cilin konsiderohet si një nga sukseset e vendit tonë, pavarësisht se drejtësia aktualisht nuk funksionon në plot, praktikisht parlamenti me ligjin dhe mazhoranca me ligjin aktual të atë që quhet shpifjes, krijoi gjykata tjera, që quhen Këshilli i Ankesave dhe AMA, dhe krijoi polici brenda medias, e cila kishte kompetenca masa ndërshkuese dhe paralelisht duke dhënë dënime qoftë edhe penale përmes gjykatës, qoftë edhe financiare përmes strukturës. Të gjithë të element nuk kanë lidhje me një praktik mirë qeverisjes, me një trajtim serioz të qeshjes medias. Duke qenë sidomos si një qeshje jashtëzakonisht sensible, sepse shumë e vështirë për të kuptuar dhe për të ndarë të çfarë raportimi në media është korrekt dhe çfarë nuk është korrekt, dhe duke kuptuar që ndonjëherë veprimet e ashpra, sidomos veprimet shtetërore, mund të çojnë në autocensurë të mediave, gjë që nuk është në dobi të Shqipërisë. Praktikisht, parlamenti kur nërmori këtë lloj veprimi, deri diku i hapi derën një lloj presionit të ri politik dhe legjitimoi atë, në vend që të kërkonte ndjes dhe të kërkonte mekanizma vetë rregullues, siç autorizon, siç këshillon edhe Komisioni i Venecias, parlamenti shkoi në aspektin e kundërt. Dhe nëse gjatë vitit kaluar u përdor kudo shprehja famshme denigruese për median Kazan nga kryeministri dhe pastaj në çdo retorik të tij në raport me median, ata u munduan ta bëjnë legjitime këtë gjë, duke qenë është krejt e parëndësishme, media ka nevojë të rregullohet dhe media është kërcënim për shoqërinë. Komisioni i Venecias e rrezoi të gjithë këtë teori. Komisioni i Venecias tregoi që gjithë struktura konsultative e parlamentit ka qenë fiktive. Komisioni tregoi që struktura AMës, e cila konsiderohet në Shqipëri si burimi kryesor i vendimmarrjes lidhje me medias, nuk ka pavarësinë e duhur, nuk ka legitimitetin e duhur moral dhe nuk ka autoritetin e duhur për të luajtur rolin e policisë për median, dhe madje aty theksohet që duhet rishikuar dhe përbërja e saj në mënyrë që të garantohet vërtet një pavarësi reale e kësaj strukture, dhe pa ashtu Komisioni i Venecias ja delegon atë që quhet përgjegjësinë kryesore të vendimmarrjes finale vetëm gjykatave, të cilat në fund fare sipas kushtetues Shqipërisë dhe rendit qeverisë në Shqipëri janë insuni vetëm, i cili mund vendos për një biznes, për një media dhe për gjithçka tjetër, dhe për liritë e individit nëse ata kufizohen apo jo. Ti përmende gjobat pak më herët, në raport thuhet se është kritikuar niveli i gjobës, pra shuma që do të gjobitet një media, sidomos ato online, janë cilësuar madje të larta dhe kërcënuese. Po ka një logjik normale. Gjoba në vendet demokratike është proporcionale me të ardhurat që merr individi. Dhe nëse ne llogarisim rrogën e media në Shqipëri dhe gjobat e vendosura në sistem, i takonte që gjithë gazetarët marrin overdraft për të paguar gjobën ditën e parë të punës, sepse autoriteti në çdo lloj raportimi që media bën mund gjente shkelje dhe mund të kishte pretendime. Ne po a lidh me debatin e fundit që ne bëm parlament para në debatin që u bën seancën e fundit plenare. Retorika kryesore ishte që është një krim i rënd i medias kur i thot politikanëve je i korruptuar. Imagjino tani ta raportojnë gazetarët, dhe nëse ne ecim me këtë lloj logjike të politikës, që çdo individ i cili thot një politikan i korruptuar ka shkelur, ka bërë fake news, ka shkelur ligjin e tjerë dhe duhet përballur, i takon të dënohen gjysma e shqiptarëve, sepse numri i qytetarëve në Shqipëri që edhe i gazetarëve që mendojnë që një numër zyrtarësh të kaluar djeshtëm, po edhe këta sotëm janë korruptuar, është në rritje dhe është normale dhe ka bazë ligjore dhe ka bazë faktike. Kështu që sido që ta thuash fjalën i korruptuar, nuk e shkelur ligj. Në fakt me ligjin e krijuar në parlament dhe me frymen me cilën shoqëroi debate për ligjin, kjo quhet shkelje, kjo gjobitet, mund çojnë në mbylljen e portalit dhe mund çojnë në penalizim tërësor të kolektivit, të strukturës që punon në atë media. Kështu që praktikisht ishte dënim i trafisht, ishte censur, ishte riskim i medias, i lirisë medias, dhe gati një koncept krejt tjetër për media, në cilin nuk ka qenë një orë dhe është i parë i shoqërive parademokratike, ose deri diku jo me atë që quajmë, po themi, sistem hibrid, po një sistem të kontrolluar tërësisht nga struktura e lartë, që në këtë rast mund të jetë pala sot me qeveri, rastin tjetër mund të jetë palë tjetër në qeveri.
Dy nga 8 konkluzionet, afrim në këtë draft opinion, i adresohen autoritetit mediave audiovizuale, si që përmend edhe ti pak më herët. Dhe po citoj këto të dyja, ku thuhet se përbërja e AMAS mund të krijojë shqetësime të lishme për pavarësinë e këtij organi dhe pika e 4 është e paqartë nëse anëtarët e AMAS dhe të komitetit ankesave janë mjaftueshëm të pavarur nga industria e madhe e mediave që nuk kupton edhe kapjen pra të këtij institucioni që në fakt ka për detyrë të jetë monitorues i medias në Shqipëri, apo jo? Po ne kemi fakte të cilat Komisioni i Venezia vetëm sa i ka konfirmuar. Ne kemi anëtarë të AMAS që kanë kontrata sot me media televizive, çfarë do të thotë që kontrollojnë median televizive dhe punojnë të njëri nga pronarët e mediave televizive. Kemi anëtarë të AMAS që vinë nga një media televizive të deleguar dhe me siguri kur do marrin mandatin të kthehen prapë te ajo media. Dhe imagjino si një ndeshje futbolli kur njëri ekip ka caktuar dhe gjyqtarin e ndeshjes dhe komisarin e ndeshjes. E kush e garanton të që ky insan ishte pavarur dhe pse duhej që në listën e madhe të pedagogëve të gazetarisë në Shqipëri, të ekspertëve të drejtave të njerëzit, të shoqatave të cilat janë me bazë ligjore dhe kanë treguar që kanë integritet në punën e tyre, si është e mundur që midis gjithë këtyre individëve shkon në zën pikërisht ta, individë që kanë konflikt interesi dhe që janë gati të deleguar të një numër pronarë mediave në Shqipëri. Kjo ka qenë praktikë në kaluarën, kjo është praktikë edhe aktuale. E madje edhe ajo që quhet rotacion dhe proces që rifreskimi, nëse ju shikoni kandidaturat janë gati të njëjtët aktorë që përsëriten ose ja kalojnë njëri tjetrit duke qenë pjesë e strukturës ekzekutive ose politike. Për Komisionin Vetetar kjo ka qenë lehtësisht e verifikueshme. Kur ata bën takime në Shqipëri, morën pafund fakti për të gjë dhe ju paraqitin dokumenta pafund, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga aktorë të tjerë, kështu që ishte lehtësisht, ishte një dokument, një kritikë e cila pritej. Ajo çfarë përbën risk tjetër është një lloj raporti që duhet ketë ama për shembull me publikun, pavarësisht se është një strukturë e cila zgjidhet nga parlamenti. Për shembull, nëse marrim strukturën aktuale, i ka mbaruar mandati para 6 muajsh dhe vazhdon përsëri të jenë në funksion. Po ne e pam çfarë bën një strukturë e tillë, edhe jashtë mandati në kohën e Covidit, në vend që të mbronte drejtat e gazetarëve dhe lirinë e medias, në fakt u kthye gati në shtojtse e zyrtarëve të caktuar të strukturës shtetërore ekzekutive në mjeksi. Çfarë nuk duhet të ndodhë dhe nuk ndodh një shtet serioz nëse vërtet ka një strukturë me autoritet. Së dyti, kush janë standardet që ka krijuar AMA me rregullat e veta deri tani? Ne kemi parë një numër pafund skandalesh të anëtarëve të saj dhe të akuzave të brendshme. Kemi pas gjithmonë palë që ndahen në 2 grupe dhe deklarojnë kundër njëri tjetrit, qoftë për procedurën e vendshme, qoftë për vendimmarrjen, qoftë për strukturën, kështu që nuk kanë arritur dot të krijojnë një traditë dhe duke qenë një nga institucionet e reja eksperimentale në Shqipëri, praktikisht nuk ka krijuar ende një bazë besimi që mund të krijojë një pavarësi në të ardhmen. Ndoshta edhe formula e zgjedhur është e gabuar se për shembull ne po i marrim rastin konkret, do zgjidhen në parlament kemi vetëm një parti politike dhe nga ato që do ta vërtetësh votimi do jetë politik dhe për sa kohë që një parti është parlament, është normale që gjithë individët që do zgjidhen, pavarësisht kur quhet i varur apo i pavarur, do kenë besimin politik të asaj partie. Nuk mbështetet gjithashtu nga Venecia pra parashikimi ligjor i cili nuk garanton pezullim të gjobës ndaj mediave online në rast të ankimimit në gjykatë. Si mund ta zbërthejmë këtë afrim? Pra, ti gjobitesh nga autoriteti, shkon në gjykatë dhe gjykata nuk ka një ligj ku të bazohet për anullimin e gjobës, apo jo? Kishte një paradoks madh. Në variantin e parë situata ishte shumë më ashpër. Pastaj në javën e fundit dhe në debatin e orëve të fundit që u bë në ligj në parlament, u bën sa përmirësime në të drejtim. Po ju marr sot atë çfarë ndodhi me anëtarin e KPA-s, strukturës më të lartë kolegjit. Një strukturë vendosi pezullimin e tij, një strukturë tjetër vendosi automatikisht vazhdimin e tij, ai vazhdon në netim, po vazhdon funksionin. Ky parim nuk është zbatuar në rastin e ligjit për gazetarët dhe për media dhe për portalet. Është marrë krejt e kundërt, është marrë që është formë sprerë, bëhet fakti kryer. Në momentin që një burokrat, një zyre merr një urdhë dhe vendos që stacioni juaj televiziv ose një media tjetër pezullohet sepse ne mendojmë që ka shkelur ligjin bazuar në këtë lloj ligj, në mënyrë automatike ju lindë drejta të shkoni në gjykatë, derisa shkoni në gjykatë, fitoni drejtën, ju keni marrë gjatë penalizimin dhe keni humbur sinjalin, keni humbur lidhjet me qytetarët, keni humbur mundësinë e komunikimit. Dhe ky lloj gjyqi gati publik i faktit kryer, e tjerë ka rrisë të madh për lirinë e medias, cënon tërësisht parimet kushtetuese dhe konventin e drejtave të njerëzit, por ka edhe aspekt financiar sepse shkatërron konkurrencën midis mediave në Shqipëri. Pavarësisht se parlamenti më në fundit bëri korrigjime në këtë drejtim, argumentet e sjellura nga parlamenti si duket nuk janë bindëse për Komisionin e Venecias. Ka edhe një element tjetër i cila duhet ta shoh pak më konkret edhe për qytetarët. Shikoni çfarë ka ndodhur me një numër ligjesh problematike, qoftë KÇK-ja, qoftë kjo, qoftë disa ligje kodi penal ose ligje të cilat kanë
pasur tensionet e mëdha publike dhe janë shoqëruar me kritika nga Komisioni i Venecës dhe nga organizatave të drejtave të njerëzit. Mazhoranca gjithmonë në raste të tilla ka përdorur individ, relator ose persona që kanë përkrahur, që kanë iniciuar në parlament, që kanë mbrojtur, që kanë dalë nëpër studio televizive duke mbrojtur si gjën më të mirë Shqipërisë, individ që vinë realisht nga shoqëria civile dhe nga bota akademike. Nuk ka përdorur militant të thjesht, ka përdorur pjesën ndoshta më të mirë të parlamentit. Dhe kur pjesa më e mirë e parlamentit përdoret në këtë mënyrë për të mbrojtur ligje dhe për të promovuar dhe për të votuar ligje të cilat janë dukshëm antikushtetuese dhe cënojnë të drejtën themelore që lidhen me drejtën e drejtave të njerëzit, e imagjinoni pastaj çfarë niveli kemi në parlament dhe si merren vendime në parlament, do thotë qytetari me aktet e fundit të Komisionit të Venecës ka krijuar bindje dhe praktikisht ekzistojnë të gjitha elementet për ta krijuar bindjen që është i pambrojtur dhe sot parlamenti në vend që të jetë përfaqësues është një institucion i cili kërcënon praktikisht lirinë e drejtave të njerëzit me aktet e veta, pa konsultim publik, pa vëmendje publike dhe pa sensin e përgjegjësisë. Për shembull, sot do kisha pritur dhe duhet të ndodhë që parlamenti dhe institucioni i cili ka iniciuar këtë lloj ligji të kërkojë falje publike për gjithë koston që i solli Shqipërisë, duke futur kusht për Shqipërinë dhe të fillojë me një procedurën aty siç e parashikon ligji dhe kushtetuta, me konsultime, me grupe interesi, me ekspertë ndërkombëtar, me praktikën ndërkombëtare dhe pastaj për shkuar te një finalizim në fund. Aq më tepër që ky ligj u miratua në momentin që Shqipëria mori drejtimin e OSBE-s dhe është paradoks i madh. Njëherë në 30 vjet Shqipëria mund të drejtojë OSBE-n dhe atë vit që e mori e nisi me kritika kundër vetes dhe me vendimarrje kundër saj për parimet që mbron OSBE-ja. Në fund, Komisioni i Venecës inkurajon që autoritetet tona të mbështesin krijimin e një organi vetrregullues, thuhet që të funksionojë në mënyrë efektive dhe që të përfshijë të gjithë aktorët përkatës në fushën e mediave. Apo? Kjo është një këshill e përhershme, ka pasur tentativa të kaluara në Shqipëri, ka dështuar, është shumë e vështirë për të bërë, nuk është kaq e thjeshtë, edhe po të duan autoritetet për ta bërë, kanë shumë vështirë për ta bërë. Në Shqipëri ka pasur disa nisma, qoftë edhe nga grupimet e gazetarëve, po ne bëjmë dallim edhe në çështjen e medias, edhe në raport me vendet e tjera, sepse kur ne mbrojmë media, nuk do të thotë që media është krejt e pastër dhe gjithë media është vërtet media. Shumica e mediave në Shqipëri është biznes dhe nuk ka lidhje me drejtën e informimit. Dhe nëse ju merrni drejtuesit kryesor të organizatave të mediave janë pronarë të mediave. Në tërë botën pronarë nuk janë edhe drejtues të mediave, drejtues gazetarëve. Është e kundërta, gazetarët mbrojnë të drejtat e tyre nga pronarët. Shqipëria është e kundërt. Dhe si e tillë sa herë që ka pasur tentativa ka dështuar për këtë arsye. Edhe për shkak konfliktit të interesit, sepse një numër i madh drejtuesve kanë pas kontrata ose kanë bashkëpronar në media të ndryshme dhe si tillë kanë interesa që lidhen me këto media. Kështu që procesi vetrregullues kërkon kohë, kërkon maturi, por është zgjidhja finale. Në çdo lloj eksperimenti që do ndërmerret deri ditën që të bëhet ai, është eksperiment i përkohshëm, me kosto, me shumë drejthije dhe nuk do ketë efekt. Dita kur do krijohet ky instrument dhe do besohet, do funksionojë, siç është urdhri mjeku, siç janë strukturat e tjera të cilat funksionojnë në Shqipëri, atëherë do të jetë realisht një lloj sinjali që gjërat kanë ndryshuar në Shqipëri dhe kjo do kërkojë kohë. Afrim Krasniqi, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe analizën që përcolli për shikuesit. Kënaqësi. Shqipëria shpreson që brenda fundit vitit të ulet në tryezën e parë ndër qeveritare të negociatave me Brukselin, por për këtë janë vendosur disa kushte që duhet plotësojnë. A2 ka zbuluar kalendarin me përparësitë që ka hartuar qeveria dhe parashikimet e saj se kur mund të jenë gati reformat zgjedhore dhe kthimi në funksion i organeve të reja të drejtësisë si gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë. Qeveria ka hartuar një kalendar të titulluar Plani i Integrimit, ku përcakton afatet kohore brenda të cilave mendon të ketë zgjidhur çështjet kryesore që i kërkohen nga Këshilli Evropian, para se Shqipëria të ulet në tryezën e parë ndër qeveritaret e negociatave me Brukselin. A2 ka parë dokumentin në fjalë për cilin burime nga Ministria e Jashtme bën me dije si është dërguar edhe institucioneve europiane. Në krye të kalendarit të përparësive është reforma zgjedhore, të cilën qeveria mendon ta ndajë në 2 etapa. Brenda korrikut 2020 është planifikuar të miratohet drafti i Këshillit Politik për fshirë financimin e fushatave elektorale, ndërsa miratimi i ligjit posaçëm për financimin e partive është planifikuar për në tetor të këtij viti. Kalendari i përparësive vijon me kthimin në funksionim të gjykatës kushtetuese. Këtu qeveria parashikon që brenda korrikut KED të ketë përfunduar procesin e vlerësimit, pikëzimit dhe renditjes së kandidatëve për 3 vendet vakante, ndërsa plotësimi i gjykatës kushtetuese me 6 anëtar për fshirë betimin e tyre pritet të ndodhë në tetor të këtij viti. Po në tetor 2020 parashikohet që gjykata e lartë të plotësohet fillimisht me një minimum prej 6 anëtarësh për të kaluar në fund të vitit me 10 anëtar, gjë që do t'i lejonte kryerjen e të gjitha llojeve të gjykimeve me përjashtim të atyre nga kolegjet e bashkuara.
Do duhen më pas dhe 3 muaj të tjerë që brenda marsit 2021, gjykata e lartë të bëhet e plot me 12 antar, duke dërguar kështu dhe treshën e saj në gjykatën kushtetuese. Tetori 2020 është dhe afati brenda të cilit Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të ketë plotësuar prokurorinë e posaçme antikorrupsion me 15 prokurorë, së bashku me Byron Kombëtare të Hetimeve. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të shoqërohet me një plan veprimi për adresimin e krimit financiar. Ndryshimet ligjore të kërkuara kundër pastrimit të parave pritet të prezantohen brenda qershorit për të miratuar në tetor 2020. Ministre e Drejtësisë u ankua këtë të premte në Komisionin e Ligjeve për punën e prokurorisë. Sipas saj, organi i akuzës ka qenë dobët në hetimin e korrupsionit apo dhe të narkotikëve. Performanca e prokurorisë në hetimin e korrupsionit ka qenë e dobët. Të konkluzion Ministre e Drejtësisë argumenton dhe me dosjet e zyrtarëve që në cilësinë e koordinatoris antikorrupsion i ka dërguar organit akuzës dhe që sipas saj janë pushuar ose zvarritur. Pavarësisht se rezulton se ka një rritje të numrit të hetimeve për veprat penale të korrupsionit në krahasim me vitin e kaluar, ajo çfarë vjet re është se rastet që kanë shkuar për gjykim gjatë vitit 2019 mbeten në të njëjtat nivele apo krahasuar me numrin total është më i ulët. Çështjet caktuara të task forcës antikorrupsion, drejtuar nga Ministri i Drejtësisë, janë dërguar për hetim në prokurori me dosje të plota. Në pjesën më të madhe të tyre është vendosur pushim apo mos fillim duke mos kryer asnjë veprim hetimor dhe për pjesën tjetër ka patur një zvarritje të proceseve, që do të thotë do duhet më shumë nga ana e prokurorisë. E njëjta performancë dobët vjet edhe në luftën ndaj narkotikëve, sipas ministres së Drejtësisë, e cila kishte gjithashtu një tjetër shqetësim. Sipas asaj mënyrës se si referohen nga organi akuzës, shumë pak prej abuzuesve seksual kanë përfunduar pas hekurave, shto këtu dhe tolerancën e gjyqtarëve. Gjykata në shumë pak raste ka aplikuar dënimin deri në 25 vjet. Në shumë të rasteve dënimet janë 5 deri në 10 vjet dhe nuk po flasim këtu kur autor është i mituri. Nisur dhe nga rasti i fundit i një 15 vjeçari të dënuar seksualisht nga roja e shkollës, mazhoranca njoftoi se do ta shpresojë ligjet ndaj pedofilëve dhe dhunuesve në familje. Një ndryshim në kodin e procedurës penale dhe absolutisht për sa kohë organi i prokurorisë dhe gjykatat u krijojnë mundësinë të përfitojnë nga e drejta për gjykim shkurtuar kësaj kategorie autorë të veprave penale, ne ta kufizojmë me ligj. Një tjetër ankesë që erdhi nga ligjvënësit gjatë raportimit të ministres ishte edhe te zgjatja e proceseve gjyqësore. Vrasjet e fundit në Kruj, Vlorë dhe Kurbin së bashku me shpërthim tritoli në Tiranë vetëm gjatë 10 ditëve të fundit konsiderohen nga Partia Demokratike si dështimi i qeverisë në luftën ndaj krimit. Krimi bën fest, ndërsa policia ka ikur në drejtim të paditur. Krimi e ka mposhtur shtetin sepse shefi i policisë Edi Ramës është i zënë duke bërë gjyqin një gruaje, sepse policia është e zënë duke rrahur fëmijë. Vrasjet, shpërthimet, atentatet nuk parandalohen dhe autorët nuk gjenden sepse policia Edi Ramës është e zënë me shfaqjet e turpshme me dron anti-kanabis që zbulojnë vetëm 30 fidan, sepse policia nuk lufton krimin, por rrej qytetarët që protestojnë në mbrojtje të teatrit. Edi Rama ka dështuar me vendosjen e rendit dhe të sigurisë, sepse ai erdhi në pushtet dhe qëndron pushtet duke patur ortak krimin dhe bandat. Prioriteti i tij është të mbrojë dhe të pasurojë kriminalët që i mbajnë në këmbë pushtetin dhe jo të mbrojë qytetarët. Nga viti 2015 deri në vitin 2019, në vendin tonë 6.677 persona kanë kërkuar azil. Shumica e azilantëve e përdorin Shqipërinë si trampolin drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por kjo mbart rrezikun e lëvizjes së terroristëve. Në qendrën e azil kërkuesve në Babru thuajse çdo ditë vinë qytetarë me komsi të ndryshme, të cilët kërkojnë të strehohen. Shumë prej tyre mbërrin në Shqipëri nëpërmjet kufirit të gjelbër me Greqinë duke përshkuar në këmbë ditë të tëra. Ky grup nga Iraku nuk ka informacion mbi procedurat e paraqitjes fillimisht në policinë kufitare.
You don't have a name in document for that body polizei. Your place is not here. It's directly for border and immigration in La Plata. In La Plata, you will be fingerprint, interview and photo. After that, come here with polizei in the Don't stay here. After that. Të gjithë kanë një qëllim, të largohen drejt Bashkimit Evropian. Montenegro, maybe. Montenegro, Yeah. All of you? Montenegro? Jemi një grup që kemi mbërritur nga Iraku. Fillimisht ishim në Greqi dhe duam të shkojmë në Malë të Zi, më pas Bosnjë, Kroaci e deri në Gjermani. Bosnia? After Croatia, after Germany. Ne erdhëm nga Greqia duke ecur për 4 ditë. By foot, by walking? Walking. How many days? About 4 days. Ne nuk përdorim kufirin normal. Kemi kaluar nga kufiri i gjelbër në pyll. Shumë e lodhshme, e rrezikshme. Mund të them se ishte e tmerrshme. We don't use the border, the normal border. We use the mountains and and the woods. Yeah. So no one saw us. It was difficult. Horrible. And very dangerous. E njëjta histori dhe për njërin prej azilandëve i cili ka mbërritur nga Kuvajti së bashku me familjen. Ai thot për aty se qendra e pritjes në Shqipëri nuk ka kushte higjieno-sanitare, pasi në një dhomë qëndrojnë 8 persona. Erdha nga Gjirokastra. Atje është gjithçka mirë, por këtu jo. I gjithë kampi nuk është mirë. Nga Kuvajti shkova në Turqi, më pas në Greqi e tani jam këtu. Dua të shkoj në Angli. Ingilterra. British. All this here in the camp. Room. Jam me familjen time këtu, por kampi është në gjendje të mjerueshme. Nuk ka shtretër, ndërsa vetëm në një dhomë jetojmë 8 persona. In my family 8 person. Nuk ka ujë të pishëm, ushqimi nuk është i mirë, gjithçka nuk është mirë. Në Greqi qëndrova 3 muaj dhe për të mbërritur në Shqipëri 20 ditë në këmbë. Nga viti 2015 deri në vitin 2019 në vendin ton kanë mbërritur 11.886 persona, ndërsa 6.677 kanë kërkuar azil. Shifrat të cilat vinë në rritje sjellin dhe një tjetër rrezik, atë të terroristëve të cilët përdorin Shqipërinë si trampolin për në Bashkimin Evropian. I tillë ishte edhe rasti i Komran Zukrov, terroristit i cili dyshohej si pjesë e ISIS në Gjermani. Me origjinë nga Taxhikistani, Zukrov kishte mbërritur në Tiranë për të pasur si destinacion final Gjermaninë, por u arrit të prangosej nga antiterrori shqiptar. Plani i qeverisë për të zëruar tatim fitimin për bizneset e vogla shihet me optimizëm nga ekspertët e ekonomisë. Sipas tyre, ndërhyrjet fiskale të parashikuara do të lehtësojnë ndjeshëm sipërmarrjen dhe ekonominë e vendit. Qeveria deklaron se nuk do të ketë një paketë të tretë financiare për rymëkëmbjen e ekonomisë pas pandemisë, por në vend të saj kryeministri prezantoi një plan shumë vjeçar që parashikon edhe ulje taksash për biznesin e vogël. Deri në $140.000 xhiro do t'i heqim taksat deri në vitin 2029. Zero. Nuk do paguajnë asnjë tatim fitimi. Ekspertët e ekonomisë e shohin pozitivisht këtë nismë, edhe pse vjen më pak se një vit nga data e zgjedhjeve. Sipas tyre ajo lehtëson ndjeshëm sipërmarrjen me kosto minimale në buxhetin e shtetit, teksa janë skeptik për një eliminim të mundshëm të tatimit mbi vlerën e shtuar. Gjithë të ardhurat që vinë nga biznesi vogël përbën më pak se 0.1% të totalit të tyra në buxhetin e shtetit. Kështu nga kjo pikpamje nuk përbën një barë të rëndësishme fiskale, por nga ana tjetër në impaktin që kjo jep në shoqëri është absolutisht shumë e rëndësishme dhe masa do të ketë një efekt të rëndësishëm në shtimin e të ardhurave për familjet që janë të angazhuar në sigurimin e jetesës së tyre nëpërmjet kësaj forme. Duhet të jemi të kujdesshëm të mos bëjmë përjashtime ose aq më tepër eliminim total të pagesës të VSH-s, sepse kjo do ndikonte në zinxhirin e të ardhurave dhe direkt në realizimin e të ardhurave në buxhet. Ndërsa pjesa tjetër me heqjen e tatim fitimit më duket një masë e drejtë, do jetë shumë e mirë pritur nga biznesi. Në planin e rymëkëmbjes, ministre e Financave Anila Denaj ka premtuar një vëmendje të veçantë për sektorin e turizmit dhe bujqësisë, si dhe grante për biznesin e vogël e të mesëm, por për ekonomistin Adrian Civici nuk duhen harruar as degët e tjera të ekonomisë. Një periudhë afat mesme dhe afat gjatë nuk do e shikoja thjesht dhe vetëm
me këto dy sektor, po dhe shikohet si një riorganizim dhe një ristrukturim të ekonomisë shqiptare dhe njëkohësisht si një parafrim me gjithë tendencat e reja për sa i përket revolucionit 4.0, pra digitalizimit, teknologjive të reja, startupeve. Eksperti Selami Xhepa ndërkohë komenton edhe planin e qeverisë për të gjeneruar vende pune përmes investimeve publike. Sigurisht ajo mund ta zbusë, kontratat publike, punët publike mund të zbusin fenomenin e papunësisë, por unë mendoj që kjo do të mbetet një problem strukturor dhe në afatgjatë për ekonominë. Ekspertët vlerësojnë sidomosdoshmëri një ristrukturim të tregut të punës përmes kurseve masive si dhe trajnimeve profesionale për të përshtatur fuqinë punëtore me tendencën e re që ka krijuar kriza e koronavirusit. Ish zëvendës drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Elisabeta Katiaj shpjegon se përjashtimi i biznesit vogël nga tatim fitimi nuk pritet shkaktoj humbje në buxhetin e shtetit, pasi kjo taks ka një peshë shumë të vogël. Sipas saj, qeveria duhet të përshtas politikat në bazë të nevojave të biznesit dhe të mos bëjë ndryshime të shpeshta fiskale. Patjetër që optimizon gjithë biznesin e vogël, por që në rast se do të kishim shifra të studiuara për sa i përket të ardhurave nga tatim fitimi i biznesit të vogël në buxhetin e shtetit, do të thotë që do të kuptonim se sa realisht ato paguajnë, që në kupton se sa realisht është efektive kjo politike aplikuar dhe në rast se nuk është efektive do të thotë që hiqet si taks. Dhe kam përshtypjen se vjen si pasojë një politike jo efektive që nuk grumbullon të ardhurat në buxhetin e shtetit dhe shkon drejt zërimit pa patur kosto për buxhetin e shtetit. Duhet të lidhet ngushtë në radhë të parë me parametrat e vështirësive që has biznesi sot në terren. Nuk mund të jenë premtime elektorale, sepse ne sot kemi 100 ca ndryshime ligjore drejt, domethënë gjatë një mandati 2 vjeçar, që e kanë çorientuar biznesin më shumë se sa e kanë orientuar atë. Në 8 qershor maturantët nisin provimin e parë të gjuhës së huaj. Këtë vit edhe matura shtetërore do të zhvillohet në kushte pandemie. Krahas protokolleve mbrojtëse dhe distancës fizike mes nxënësve, testi do të jetë ndryshe dhe korrigjimi do të jetë elektronik. Provimi do të zgjasë 2 orë, ndërsa teza do të përmbajë vetëm pyetje me alternativë. Përfundon artimi dhe printimi testeve të provimit të parë të maturës shtetërore. Nën masa sigurie do të bëhet shpërndarja në çdo drejtori arsimore, ndërsa të ënën e 8 qershorit, maturantët do të nënshtrohen testit të parë të gjuhës së huaj. Për shkak të pandemisë dhe masave mbrojtëse, çdo shkollë do të jetë qendër provimi. Këtë vit, dhe teza dhe kohëzgjatja e provimit janë të kushtëzuara nga situata e koronavirusit. Provimi i gjuhës së huaj të hënën do të fillojë në orën 10 dhe përfundon në orën 12. Testi i gjuhës së huaj është ndërtuar i gjithë me alternativa. Testi përmban 60 pyetje, secila pyetje ka 1 pikë, 60 pikë në total testi. Të gjithë do të jenë të pajisur me maska dhe doreza. Një mas tjetër që është normal është që do të respektohet largësia e distancimit fizik, të paktën 1.5 deri në 2 metra, dhe kjo është arsyeja pse ne kemi kaq shumë qendra provimi, sepse krahasuar maturën e parshëm ne kishim vetëm 192 qendra, ndërsa tani kemi një numër jashtëzakonisht të lartë. Edhe korrigjimi do të jetë ndryshe, tërësisht elektronik dhe vetëm në qendrën e shërbimeve arsimore në Tiranë. Fleta e përgjigjeve është më e rëndësishme e këtij procesi, pasi të gjitha përgjigjet e testit do të lexohen dhe vlerësohen këtu nga korrigjuesi elektronik. Specialistët këshillojnë maturantët të mos e dëmtojnë, pasi nuk dublohet dhe ta plotësojnë si duhet. Nuk duhet dëmtojnë barkodin e fletë përgjigjes, mos dëmtojnë tabelat që janë fletë përgjigje. Për çdo pyetje duhet mbushin alternativën e saktë në fletë përgjigje. Nëse për një pyetje do të mbushin 2 radhë, ai do të konsiderohet e pavlefshme, do vlerësohet me 0 pikë. Në rast se përdoret korrektor, nuk do të vlerësohet nga sistemi digital. I lutemi maturantëve që në rast se nuk e kanë plotësuar në fletë përgjigje, por e kanë plotësuar në test, nuk do të merret parasysh. Vështirësia e provimeve të maturës shtetërore do të jetë e shkallëzuar sipas nivelit të nxënësve. 40% e pyetjeve janë për nivelin e 5-s dhe 6-s, 40% të tjera për nivelin mesatar dhe 20% janë pyetje të vështira, që do të ndajnë nxënësit e 9-s nga ata të 10-s.
Qeveria e re në Kosovë miratoi programin për 3 vitet e ardhshme. Kryeministri Abdullah Hoti u zotua të përmbyll dialogun me Serbinë dhe në marrëveshjen finale të ruaj kufijt aktual të vendit. Ndërkohë vetingu në drejtësi është vënë në dyshim. Qeveria e re e Kosovës miratoi programin për periudhën 2020-2023. Kryeministri Abdullah Hoti gjatë mbledhjes së ekzekutivit tha se në planin afatshkurtër përfshihet lufta ndaj pandemisë Covid-19, rimëkëmbja ekonomike prej 1.2 miliard eurosh dhe përmbyllja e dialogut me Serbinë. Për këtë të fundit, ajo zotua të mbroj kufijt ekzistues. Marrja plot e përgjegjësive si qeveri, për përputhje me kushtetutën, për çuar përpara dialogun me Serbinë, në bashkëpunim të ngushtë me BE-n edhe me SBA-n, duke mos lejuar ndryshim të kufive dhe shkëmbim të territorit. Ndërkohë në mbledhjen e dytë të ekzekutivit, Hoti është vënë në pikpyetje procesi i vetingut në sistemin e drejtësisë, teksa është mbartur dhe një pikë e qeverisë së Albin Kurtit. Ministria e Mbrojtjes kërkoi që gjatë këtij mandati të realizohet dhe shërbimi i detyrueshëm ushtarak për qytetarët. Një tjetër synim i kryeministrit Hoti është dhe përmirësimi i marrëdhënieve me ndërkombëtarët. Për këtë, ai u takua dhe me ambasadorin amerikan në Prishtinë, Filip Kosnet. Tirana do t'jetë detyruar të kryejë testin e tamponit pas ndeshjes së mesjavës në Ballsh në Bylisit, pas problematikave të shkaktuara në fillim të sfidës, ku Instituti i Shëndetësisë kërkoi futjen në karantinë të skuadrës Mallakastriote pasi Qardaku rezultoi pozitiv, tani radhën e kanë kryesuesit e kampionatit. Ministria e Shëndetësisë i dorëzoi një shkresë zyrtare klubit Bardhe Blu ku e njofton se i gjithë ekipi duhet i nënshtrohet testit të tamponit. Kjo pasi futbollistët dhe stafi ishin të ekspozuar ndaj Covid-19 gjatë ndeshjes në Ballsh. Analiza do të kryen këtë të shtunë vetëm pak orë përpara ndeshjes në Gjirokastër me luftëtarin. Kërkesa e ministrisë duket sa e befasishme aq edhe pazakont, sepse përpara rinisjes së kampionatit, ky institucion miratoi protokollin sanitar sipas të cilit nëse një futbollist del pozitiv me koronavirus dhe jo pjesa tjetër e skuadrës, atëherë ekipi do të vijojë aktivitetin dhe vetëm sportisti i infektuar që do të qëndrojë 14 ditë në izolim. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN, ashtu si edhe në hapësirën e mëparshme informative. Do të flasim për reformën zgjedhore, zhvillimet e fundit që po shohim dhe kemi mësuar se po ndodhin në shpresën për të arritur në fund të një marrëveshje pas negociatave të mundësuara me praninë e trupit diplomatik. Më shumë detaje do të mësojmë nga Klementina Cenkollari, siç e shihni e kam kolegen në komunikim të drejtë për drejtë nga Pallati i Koncerteve këtu në kryeqytet, ku ka zhvillime. Klementina, të përshëndes sërish. Përshëndetje Arlind, diskutimet për reformën zgjedhore duket se janë drejt përmbylljes, duket se palët janë drejt një marrëveshje. Negociatat janë rikthyer sërish këtu në Pallatin e Kongreseve me grupin e punës për reformën zgjedhore, por ndryshe nga herët e tjera me prezencën e ambasadorëve të huaj, të cilët kanë negociuar në 3 ditët e fundit me palët politike për t'i afruar ata në qëndrime me qëllim finalizimin me konsensus të reformës zgjedhore. Këtu është e pranishme ambasadorja amerikane Yuri Kim, ai i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, ai i OSBE-s Bernd Borchardt, sikurse dhe ai i Britanisë së Madhe Duncan Norman. Fill pas tyre ka ardhur zoti Damian Gjiknuri, bashkëkryetari i Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore, më pas përfaqësuesit e opozitës së bashkuar Oert Bylukbashi dhe Petrit Vasili dhe në fund bashkëkryetaria tjetër e Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore Rudina Hajdari. Gjatë gjithë ditës së sotme ka pasur lëvizje veçanërisht në Partinë Demokratike ku ka pasur një seri takimesh të zotit Lulzim Basha me aleatët e opozitës së bashkuar, më pas një takim të përfaqësuesve të opozitës së bashkuar në grupin e punës për reformën zgjedhore, pra të zotit Oert Bylukbashi, sikurse edhe të kreut të PDU Shpëtimi Drizi me ambasadorin italian, dhe më pas janë rikthyer sërish takimet me zonjën Monika Kryemadi me zotin Petrit Vasili në Selim Blu nga ana e zotit Lulzim Basha, aty ku edhe sikurse informohemi është finalizuar një draft i ri që ka opozita e bashkuar për ta prezantuar pikërisht në këtë mbledhje që po zhvillohet në këto momente këtu në Pallatin e Kongreseve.
Fjala është për një formulë të re që ka propozuar Partia Demokratike dhe aleatët e saj për çështjen që ka ndarë deri më tani palët që lidhet me komisionet zgjedhore, e cila ende nuk është bërë publike. Çfarë konfirmohet është se palët i kanë përmbyllur dhe kanë gjetur dakordsim për dy çështjet e tjera që lidheshin me ankimimin e procesit zgjedhor, i cili do të vijojë të ndodhi në kolegjin zgjedhor me gjyqtarë të vetuar dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku opozita ka pranuar të ketë nënkryetarin dhe kryetari do të zgjidhet ndër radhët e mazhorancës. Të paktën këto janë dy dakordsi të konfirmuara deri më tani, por pikpyetja mbetet tek formula e komisioneve zgjedhore dhe tek qëndrimi që ka mazhoranca referuar këtij drafti të ri këtyre propozimeve të reja. Mendohet se ka një dakordsi dhe kjo është pika e vetme në cilën palët janë ende në diskutim, ose nëse mund ta themi këtë, deri në këtë pikë që flasim bashkë, ende të ndara. Si mendohet se do të bëhet depolitizimi i tyre? Çfarë informacionesh ka? Nuk ka një formulë e cila të më ketë ardhur përmes informacioneve të besueshme, sepse sikurse e kam përmendur dhe më herët, burimet janë vërtet hermetike. Draftin e fundit, të paktën derisa kanë ardhur këtu në Pallatin e Kongreseve në konsultim final, e ka pasur vetëm zoti Lulzim Basha së bashku me kryetarin e LSI-së, kryemadhi dhe me dy përfaqësuesit e opozitës bashkuar këtu në Pallatin e Kongreseve, pra me zotin Bylyk Bashi dhe zotin Vasili, pra janë vetëm këta 4 aktorë që në fund kanë parë draftin që vjen dhe si propozim i opozitës së bashkuar, por çfarë më shtën nga informacionet që vijnë nga Partia Demokratike, nga opozita, është se me këtë formulë opozita merr në tërësi garancinë e saj në rast se nuk do të zbatohet teknologjia në zgjedhje, pra identifikimi biometrik i zgjedhësve në procesin e ardhshëm elektoral. E qartë. Mirë, Klementina, unë të falenderoj, do të jemi në komunikim bashkë gjatë gjithë kohës për të mësuar informacionet më të fundit nga kjo mbledhje e Këshillit Politik, e cila me gjas dhe me probabilitet të lartë mund të jetë dhe fundit me daljen e një produkti sipas marrëveshjes së arritur nga 4 aktorët që janë aty brenda. Të falenderoj edhe një herë. Ndërkohë, gjatë paraditës së sotme, ambasadori amerikane Yuri Kim, pas takimeve për reformën zgjedhore me diplomat dhe palë politike, takoi edhe presidentin Meta. Pas takimit, kreu i shtetit i bëri thirrje opozitës që të vendosë. Më shumë se sa si president, Ilir Meta foli këtë të premte si diplomat. Asnjë koment mbi takimin me ambasadorin e SBA-s Yuri Kim në zyrën e tij. Nuk dëshiroj të bëj komente për këtë takim, i cili ishte i takim zyrtar dhe mendoj ishte shumë pozitiv. Vetëm pak muaj më parë bënte apel kundër të ashtu quajturit shteti ambasadave, por për reformën zgjedhore, ta se mirëpriste ngujimin e negociatorëve në rezidencën amerikane. Roli pozitiv i ndërkombëtarëve ka qenë dhe është i mirëpritur gjithmonë. Vjoj të ishte i rezervuar edhe kur ju përgjigj pyetjes së A2 CNN për komunikimin me kryedemokratin Lulzim Basha, pa ndarë shumë detaje. Të etheve negociatave me zotin Basha. Kam patur një telefonat zyrtare me zotin Basha këtë paradite, e kërkuar prej ti, edhe kaq mund të them, nuk mund të them asnjë gjë tjetër më shumë, por kjo ka qenë zyrtare. Por çfarë do t'i këshillonte presidenti Lulzim Bashës, kur SBA e ka lënë topin në fushën e tij? Mesazhi im për opozitën ka qenë ky. Gjithçka për konsensus, mos bini pre e provokimit të radhës, për t'u larguar nga tryeza e reformës. Mesazhi tjetër ka qenë mos paraqisni një listë dëshirash, por qëndroni qartë tek ato element bazik për cilat do të keni përkrajen e partnerëve ndërkombëtar. Presidenti thotë se ka progres dhe me tërheqjen e opozitës nga kushti për qeverinë tranzitore. Konsensusi nuk e sheh të largët, duke i gjykuar ndasit si detaje të mungesës së besimit. Është e rëndësishme të gjithë tregojnë vullnet për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të mos intimidojnë qytetarët shqiptar, as me arrogancën e tyre dhe as me hezitimet e tyre.
Por edhe nëse konsensusi gjendet 100%, suksesi i reformës duhet testuar në zgjedhje, nënvizoi presidenti. Kushtet kanë të bëjnë edhe me zbatimin. Mirë, ndalemi tek një tjetër zhvillim i ditës sotme. Apeli i gjykatës posaçme vendosi të kthejë në detyrë gjyqtarin e vettingut Luan Daci. Apeli i shfuqizoi masën e pezullimit nga detyrat caktuar nga shkalla e parë për Dacin me kërkesë të SPAK, që po e heton atë për falsifikim dokumentesh. Gjykata e posaçme e apelit kthen në detyrë gjyqtarin e pezulluar të shkallës së dytë të vettingut Luan Daci. Përmes një vendimi të shpallur të premten për te orarit zyrtar, apeli shfuqizoi vendimin e shkallës së parë për pezullim nga detyrat të gjyqtarit të vettingut. Funksioni i Dacit në KPA ngriu me kërkesë të SPAK 2 javë më parë, pas nisjes ndaj tij të një hetimi për akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Në sallën e gjyqit, prokurori i SPAK kërkoi lënien të pandryshuar të masës, ndërsa avokatët e Dacit, Andi Dura dhe Jordan Daci, argumentuan se masa ishte e pabazë. Sipas tyre, një antar i KPA mund të pezullohej vetëm me një vendim të mbledhjes së antarëve të kushtetueses. Një masë e tillë mund të kërkohej vetëm ndaj një të pandehuri dhe jo një personi në hetim, dhe se vepra penale që SPAK-i ngarkon Dacit nuk ekziston. Vetë gjyqtari i vettingut mohoi akuzën edhe jashtë sallës së gjyqit. Masa u hoq se ishe pa drejt. Asnjëherë në jetë nuk kam falsifikuar dokumenta. Asnjëherë në jetë nuk kam falsifikuar dokumenta. Asnjëherë nuk jam pyetur pse jam larguar apo se jam larguar. Asnjëherë në jetë. Sipas prokurorisë së posaçme, Daci ka paraqitur të dhëna të rreme kur ka aplikuar për të bërë pjesë e trupës së KPA në vitin 2017, duke mos deklaruar faktin se kishte një masë disiplinore largim nga puna. Pas vendimit të shpallur nga një treshe e përbërë nga Dimitër Lara, Nertina Kosova dhe Sokol Binaj, Daci kthehet në detyrën e gjyqtarit të vettingut, por hetimi i nisur ndaj tij nga SPAK do të vazhdojë. Komisioni i Venecias e cilëson të pazbatueshëm në variantin aktual paketën antishpifje dhe i sugjeron qeverisë shqiptare ta rishikojë atë. Sipas draft rekomandimit që disponon A2, Venecia kritikon edhe gjobat e larta për mediat online, duke i cilësuar ato si kërcënuese. Venecia ndërkohë vëren se autoritetit medias audiovizive jepen fuqi të mëdha administrative për median online. Komisioni i Venecias i sugjeron qeverisë shqiptare të rishikojë paketën antishpifje për të cilën Këshilli i Evropës kërkoi mendimin e këtij institucioni. A2 CNN disponon ekskluzivisht draft opinionin e Venecias, që konsideron se draft amendamentet e ligjit për shërbimin audioviziv nuk janë gati për zbatim në variantin aktual. Sipas Venecias, ligji vuan nga paqartësi dhe mund të ketë një efekt frenues të fjalës së lirë dhe fjalimit politik në Shqipëri. Venecia vëren se autoritetit të medias audiovizive i jepen fuqi të mëdha administrative për median online, prandaj kërkon të rishikohet formula e përzgjedhjes së AMAS dhe Komitetit të Ankesave. Përbërja e autoritetit të mediave audiovizive dhe Komiteti i Ankesave, i cili zgjidhet nga AMA në bazë të rregullave të hartuara prej saj, mund të krijojë shqetësime të ligjshme për pavarësinë e këtyre dy organeve. Prania e përfaqësuesve të komunitetit të medias dhe shoqërisë civile që nuk janë të lidhur drejt për drejt me forcat kryesore politike mund të jetë një hap që forcon pavarësinë e këtij organi. Së dyti, është e paqartë nëse antarët e AMAS dhe të Komitetit të Ankesave janë mjaftueshëm të pavarur nga industria e madhe e mediave në bazë të rregullave për papajtueshmërinë dhe konfliktin e interesit. Venecia kritikon edhe gjobat e larta në rast të shkeljeve të ligjit nga mediat online, që sipas parashikimeve variojnë nga 100.000 në 800.000 lek. Shumë problematike për lirinë e mediave në kontekstin shqiptar është natyra e ashpër dhe me efekte të mëdha negative e gjobave. Gjobat jashtëzakonisht të larta paraqesin një kërcënim me efekt pothuajse aq të ftohtë sa burgimi, megjithse më shumë tinzare dhe mund të shihet si një mënyrë indirekte për të ushtruar presion në media. Komisioni i Venecias nuk mbështet gjithashtu parashikimet ligjore të cilat nuk garantojnë pezullim të gjobave ndaj mediave online në rast ankimimi në gjykat. Komisioni i Venecias kujton se sanksionet e rënda nuk duhet të zbatohen menjëherë. Procedurat gjyqësore në raste të tilla duhet të kenë një efekt pezullues dhe gjykatat duhet të kenë fuqinë të rishikojnë përmbajtjen e vendimeve në kuadrin e procedurave, të cilat ofrojnë garanci themelore të gjykimit të drejtë. Në fund, Komisioni i Venecias inkurajon autoritetet shqiptare të mbështesin krijimin e një organi vetrregullues që funksionon në mënyrë efektive dhe përfshin të gjithë aktorët përkatës në fushën e medias.
Presidenti i Republikës reagoi si institucion përmes dhënësit të tij për raportin e Komisionit Venecias që kundërshton ligjin e propozuar nga qeveria për median. Ky draft u paketua në siglën si një ligj antishpifje nga qeveria, por u kundërshtua që në fillim si nga shoqatat e gazetarëve ashtu edhe nga Presidenti i Republikës, madje Presidenca e ktheu për rishqyrtim në parlament këtë ligj duke argumentuar se ligji shkel të drejtën e lirisë së shprehjes, së shtypit dhe të drejtës së informimit. Në reagimin e mëhershëm, Presidenca konfirmon se Komisioni Venecias ka qenë në një linjë me kundërshtit që institucioni i këtij kishte patur më herët. Në reagim, thuhet se Komisioni Venecias është plotësisht në harmoni me dekretet e presidentit, të cilat sqaronin se ky ligj cënonte disa parime kushtetuese, sigurisë juridike dhe të proporcionalitetit, të drejtën e lirisë së shprehjes, të lirisë së shtypit dhe të drejtës së informimit, jurisprudencën e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, vendimet e së cilës përbëjnë norma të detyrueshme për zbatim, nuk janë në harmoni me standardet e Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, nuk janë në harmoni me jurisprudencën e gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, dhe pa garantuar lirinë e shprehjes, nuk ka demokraci dhe nuk mund të ketë çelje të negociatave për antarësim. Liria dhe pavarësia e medias e para përfundon reagimi i presidencës. Pas kthimit të ligjit nga presidenti, kujtojmë që ishte OSBE ajo që e çoi në Komisionin e Venecias këtë ligj. Mirë, rikthehemi tek zhvillimet e politikës, do të flasim sërish për reformën zgjedhore në komunikim të drejtë për drejtë me Klementina Cenkollarin, me të cilën komunikuam pak më herët në lidhje me mbledhjen e Këshillit Politik që po zhvillohet në këto momente. 4 palët janë brenda në pallatin e kongreseve këtu në kryeqytet, në praninë e ambasadorëve, të cilët gjatë ditëve të fundit kanë asistuar negociatat për arritjen e finalizimit të një marrëveshje që do të mundsoj reformën e re zgjedhore. Klementina, të përshëndes sërish, ne pak më herët përmendëm komisionet dhe mënyrën se si do të bëj depolitizimi i tyre. Ke arritur të mësosh diçka, çfarë mund të na thuash? Po janë të paktën 2 burime nga mbledhja e Këshillit Politik që po zhvillohet në këto momente që konfirmojnë se palët duket se kanë gjetur dakordsinë që në zgjedhjet e ardhshme, të paktën deri në zgjedhjet e ardhshme, komisionet zgjedhore do të jenë me të njëjtën formulë që janë dhe aktualisht, pra me komisioner politik, 4 nga majoranca dhe 3 nga opozita. Po ashtu burimet thonë se palët e kanë arritur marrëveshjen dhe se tashmë ajo është vetëm në variantin e gjuhës angleze dhe gjatë ditës së nesërme do të finalizohet edhe në gjuhën shqipe. Por varianti me komisionet politike do të funksionojë vetëm për zgjedhjet e ardhshme. Kjo duket të jetë arritur për faktin se në vazhdimsi majoranca ka ngritur pretendimin se nuk mund të arrihet aplikimi i teknologjisë në zgjedhje duke nisur nga zgjedhjet e ardhshme për shkak të kohës të kufizuar dhe në mënyrë të vazhdueshme i ka kërkuar opozitës që të marrin në konsiderant dhe rekomandimin që vinte nga OSBE-ODIR që i synonte dhe sugjeronte palëve politike në Shqipëri të kishin një zbatim gradual të teknologjisë në zgjedhje duke nisur në nivelin 10% në zgjedhjet e afërta. Nga ana tjetër, opozita kishte kërkuar garanci nëse nuk do të funksiononte teknologjia në zgjedhje, kishte kërkuar në mënyrë të vazhdueshme të kishte vëzhguesit e saj, komisionerët e saj, sytë e saj politik, nëse mund të themi kështu, në qendrat e votimit dhe në qendrat e numërimit të votave. Duket se lëvizjet e fundit kanë arritur që t'i bëjmë bashkë palët dhe të kenë gjetur dakordsinë të paktën për procesin zgjedhor të ardhshëm, të kemi të njëjtën formulë të komisioneve zgjedhore. Ky është informacioni i cili më konfirmohet nga të paktën 2 burimet të cilët ndodhen aktualisht në mbledhjen e grupit të punës për reformën. Ndërkohë, çfarë mund të themi për përfundimin e këtij takimi, Klementina? Do të ketë një deklaratë nga vetë përfaqësuesit politik në Tryezë dhe gjithashtu nga ambasadorët? Çfarë do të ndodhë? Unë në fakt kam tentuar t'i pyes pothuajse të tërë ambasadorët që erdhen këtu në pallatin e kongreseve për të ndjekur takimin. Zonja Kim, kur e pyeta nëse shpresonte për një marrëveshje, tha duhet të presim, ndërsa ambasadori Soreka dhe ai i Britanisë së Madhe tha se do flisin në përfundim të takimit me të njëjtin qëndrim.
u shpreh edhe zoti Damian Gjiknuri, pra se ai do të fliste në përfundim të tij. Nëse i referohemi burimeve dhe çfarë më thuhet nga brenda takimit se një marrëveshje në variantin anglez do të firmoset sot, atëherë me gjallë do të kemi komunikim besohet edhe të ambasadorëve, pasi edhe zoti Luigi Sore ka thënë se do të shihemi më vonë, pra duke lënë të nënkuptohet se mund kishte një komunikim me gazetarët. Duhet thënë që ndërhyrja e trupit diplomatik në gjithë të procesit ka pasur një rol vendimtar dhe nëse i rikthehemi dhe formulës që ishte parashikuar të ndodhte 2 ditë më parë në rezidencën e ambasadës amerikane, nëse do të ishte finalizuar realisht marrëveshja, synimi ishte që do të flisnin të 3 ambasadorët që negociuan, pra SBA, BE dhe Britania e Madhe, sikurse dhe negociatorët e palëve politike. Mendohet se e njëjta formulë do të zbatohet edhe sot, nëse, sikurse thash, ndodh ajo çfarë më informohen deri më tani, për gjetjen e dakordësisë dhe për rënien dakord të paktën për zgjedhjet e ardhshme për këtë formulë të komisioneve zgjedhore. Mirë, mbetemi në pritje për finalizimin e një marrëveshje të mundshme për reformën zgjedhore. Falenderoj edhe një herë, ishim me kolegen ton Klementina Cenkollari. Shqipëria shpreson që brenda fundit të vitit të ulet në tryezën e parë ndërqeveritare të negociatave me Brukselin, por për këtë janë vendosur disa kushte që duhet plotësojnë. A2 ka zbuluar kalendarin me përparësitë që ka hartuar qeveria dhe parashikimet e saj se kur mund të jetë gati reforma zgjedhore dhe kthimi në funksion i organeve të reja të drejtësisë si gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë. Qeveria ka hartuar një kalendar të titulluar Plani i Integrimit, ku përcakton afatet kohore brenda të cilave mendon të ketë zgjidhur çështjet kryesore që i kërkohen nga Këshilli Evropian, para se Shqipëria të ulet në tryezën e parë ndërqeveritare të negociatave me Brukselin. A2 ka parë dokumentin në fjalë për cilin burime nga Ministria e Jashtme bën me dije si është dërguar edhe institucioneve europiane. Në krye të kalendarit të përparësive është reforma zgjedhore, të cilën qeveria mendon ta ndajë në 2 etapa. Brenda korrikut 2020 është planifikuar të miratohet drafti i Këshillit Politik për fshirë financimin e fushatave elektorale, ndërsa miratimi i ligjit posaçëm për financimin e partive është planifikuar për në tetor të këtij viti. Kalendari i përparësive vijon me kthimin në funksionim të gjykatës kushtetuese. Këtu qeveria parashikon që brenda korrikut KED të ketë përfunduar procesin e vlerësimit, pikëzimit dhe renditjes së kandidatëve për 3 vendet vakante, ndërsa plotësimi i gjykatës kushtetuese me 6 anëtar përfshir betimin e tyre pritet të ndodhë në tetor të këtij viti. Po në tetor 2020 parashikohet që gjykata e lartë të plotësohet fillimisht me një minimum prej 6 anëtarësh për të kaluar në fund të vitit me 10 anëtar, gjë që do t'i lejonte kryerjen e të gjitha llojeve të gjykimeve me përjashtim të atyre nga kolegjet e bashkuara. Do duhen më pas edhe 3 muaj të tjerë që brenda marsit 2021 gjykata e lartë të bëhet e plot me 12 anëtar, duke dërguar kështu dhe treshën e saj në gjykatën kushtetuese. Tetori 2020 është dhe afati brenda të cilit Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të ketë plotësuar prokurorinë e posaçme antikorrupsion me 15 prokurorë, së bashku me Byron Kombëtare të Hetimeve. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të shoqërohet me një plan veprimi për adresimin e krimit financiar. Ndryshimet ligjore të kërkuara kundër pastrimit të parave pritet të prezantohen brenda qershorit për të miratuar në tetor 2020. Ministre e Drejtësisë u ankua këtë të premte në Komisionin e Ligjeve për punën e prokurorisë. Sipas saj, organi i akuzës ka qenë një dobët në hetimin e korrupsionit apo të trafikut të narkotikëve. Performanca e prokurorisë në hetimin e korrupsionit ka qenë e dobët. Të konkluzion Ministre e Drejtësisë argumenton dhe me dosjet e zyrtarëve që në cilësinë e koordinatoris antikorrupsion i ka dërguar organit akuzës dhe që sipas saj janë pushuar ose zvarritur. Pavarësisht se rezulton se ka një rritje të numrit të hetimeve për veprat penale të korrupsionit në krahasim me vitin e kaluar, ajo çfarë vjet re është se rastet që kanë shkuar për gjykim gjatë vitit 2019 mbeten në të njëjtat nivele apo krahasuar me numrin total është më i ulët. Çështjet e caktuara të task forcës antikorrupsion, drejtuar nga Ministri i Drejtësisë, janë dërguar për hetim në prokurori me dosje të plota. Në pjesën më të madhe të tyre është vendosur pushim apo mos fillim duke mos kryer asnjë veprim hetimor dhe për pjesën tjetër ka patur një zvarritje të proceseve, që do të thotë do duhet më shumë nga ana e prokurorisë. Njëjta performancë dobët vjet re edhe në luftën ndaj narkotikëve, sipas ministres së Drejtësisë, e cila kishte gjithashtu një tjetër shqetësim. Sipas asaj mënyrës se si referohen nga organi akuzës, shumë pak prej abuzuesve seksual kanë përfunduar pas hekurave, shtoktu dhe tolerancën e gjyqtarëve. Në shumë pak raste ka aplikuar dënimin deri në 25 vjet. Në shumë të rasteve dënimet janë 5 deri në 10 vjet dhe nuk po flasim këtu kur autor
është i mituri. Nisur dhe nga rasti i fundit i një 15 vjeçare të dhunuar seksualisht nga roja e shkollës, mazhoranca njoftoi se do ta shpërsojë ligjet ndaj pedofilëve dhe dhunuesve në familje. Ndryshim në kodin e procedurës penale dhe absolutisht për sa kohë organi prokurisë dhe gjykatat u krijojnë mundësinë të përfitojnë nga e drejta për gjykim shkurtuar kësaj kategorie autorë të veprave penale, ne ta kufizojmë me ligj. Një tjetër ankesë që erdhi nga ligjvënësit gjatë raportimit të ministres ishte edhe te zgjatja e proceseve gjyqësore. Vrasjet e fundit në Krujë, Vlorë dhe Kurbin së bashku me shpërthimin e territorit në kryeqytet vetëm gjatë 10 ditëve të fundit konsiderohen nga Partia Demokratike si dështimi i qeverisë në luftën ndaj krimit. Krimi bën fest. Ndërsa policia ka ikur në drejtim të paditur. Krimi e ka mposhtur shtetin sepse shefi i policisë Edi Ramës është i zënë duke i bërë gjyqin një gruaje. Sepse policia është e zënë duke rrahur fëmijë. Vrasjet, shpërthimet, atentatet nuk parandalohen dhe autorët nuk gjenden sepse policia Edi Ramës është e zënë me shfaqjet e turpshme me dron anti-kanabis që zbulojnë vetëm 30 fidan. Sepse policia nuk lufton krimin, por rrej qytetarët që protestojnë në mbrojtje të teatrit. Edi Rama ka dështuar me vendosjen e rendit dhe të sigurisë, sepse ai erdhi në pushtet dhe qëndron pushtet duke patur ortak krimin dhe bandat. Prioriteti i tij është të mbrojë dhe të pasurojë kriminalët që i mbajnë në këmbë pushtetin dhe jo të mbrojë qytetarët. Nga viti 2015 deri në vitin 2019 në vendin tonë, 6.677 persona kanë kërkuar azil. Shumica e azilantëve e përdorin Shqipërinë si trampolin drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por kjo mbart rrezikun e lëvizjes së terroristëve. Në qendrën e azil kërkuesve në Babru thuaj se çdo ditë vinë qytetarë me kombësi të ndryshme, të cilët kërkojnë të strehohen. Hello, where are you from? Shumë prej tyre mbërrin në Shqipëri nëpërmjet kufirit të gjelbër me Greqinë duke përshkuar në këmbë ditë të tëra. Ky grup nga Iraku nuk ka informacion mbi procedurat e paraqitjes fillimisht në policinë kufitare. Family. Where is it? Yes, family. Giocasta. You don't have any document for that body polizia. Your place is not here. It's directly for border immigration in La Plata. In La Plata, you will be fingerprint, interview and photo. After that, come here with polizia in your car. Don't stay here. After that. Të gjithë kanë një qëllim, të largohen drejt Bashkimit Evropian. Montenegro, maybe. Montenegro, huh? Yeah. All of you? Montenegro? Jemi një grup që kemi mbërritur nga Iraku. Fillimisht ishim në Greqi dhe duam të shkojmë në Malë të Zi, më pas Bosnjë, Kroaci e deri në Gjermani. Bosnia? After Croatia, after Germany. Ne erdhëm nga Greqia duke ecur për 4 ditë. By foot, by walking? Walking. How many days? About 4 days. Ne nuk përdorim kufirin normal. Kemi kaluar nga kufiri i gjelbër në pyll. Shumë e lodhshme, e rrezikshme. Mund të them se ishte e tmerrshme. We don't use the border, the normal border. We use the mountains and and the woods. Yeah. So no one saw us. It was difficult. Horrible. And very dangerous. E njëjta histori dhe për njërin prej azilantëve i cili ka mbërritur nga Kuvajti së bashku me familjen. Ai thot për aty se qendra e pritjes në Shqipëri nuk ka kushte higjieno-sanitare, pasi në një dhomë qëndrojnë 8 persona. Yeah. Erdha nga Gjirokastra. Atje është gjithçka mirë, por këtu jo. I gjithë kampi nuk është mirë. Nga Kuvajti shkova në Turqi, më pas në Greqi e tani jam këtu. Dua të shkoj në Angli. Ingilterra. British. All this here in the camp. Room. Jam me familjen time këtu, por kampi është në gjendje të mjerueshme. Nuk ka shtretër, ndërsa vetëm në një dhomë jetojmë 8 persona. In my family 8 person. Yeah. Nuk ka ujë të pishëm, ushqimi nuk është i mirë, gjithçka nuk është mirë. Në Greqi qëndrova 3 muaj dhe për të mbërritur në Shqipëri 20 ditë në këmbë.
Nga viti 2015 deri në vitin 2019 në vendin ton kanë bëritur 11.886 persona, ndërsa 6.677 kanë kërkuar azil. Shifrat të cilat vinë në rritje sjellin dhe një tjetër rrezik, atë të terroristëve të cilët përdorin Shqipërinë si trampolin për në Bashkimin Evropian. I tillë ishte edhe rasti i Komran Zukrov, terroristit i cili dyshohej si pjesë e ISIS në Gjermani. Me origjinë nga Tagjikistani, Zukrov kishte mbërritur në Tiranë për të pasur si destinacion final Gjermaninë, por u arrit të prangosej nga antiterrori shqiptar. Plani i qeverisë për të zëruar tatim fitimin për bizneset e vogla shihet me optimizëm nga ekspertët e ekonomisë. Sipas tyre, ndërhyrjet fiskale të parashikuara do të lehtësojnë ndjeshëm sipërmarrjen dhe ekonominë e vendit. Qeveria deklaron se nuk do të ketë një paketë të tretë financiare për rimëkëmbjen e ekonomisë pas pandemisë, por në vend të saj kryeministri prezantoi një plan shumë vjeçar që parashikon edhe ulje taksash për biznesin e vogël. Deri në $140.000 xhiro do t'i heqim taksat deri në vitin 2029. Zero. Nuk do paguajnë asnjë tatim fitimi. Ekspertët e ekonomisë e shohin pozitivisht këtë nismë, edhe pse vjen më pak se një vit nga data e zgjedhjeve. Sipas tyre ajo lehtëson ndjeshëm sipërmarrjen me kosto minimale në buxhetin e shtetit, teksa janë skeptik për një eliminim të mundshëm të tatimit mbi vlerën e shtuar. Gjithë ardhurat që vinë nga biznesi i vogël përbën më pak se 0.1% të totalit të tyra në buxhetin e shtetit. Kështu nga kjo pikpamje nuk përbën në bartë rëndësishme fiskale, por nga ana tjetër në impaktin që kjo jep në shoqëri është absolutisht shumë e rëndësishme dhe masa do të ketë një efekt të rëndësishëm në shtimin e të ardhurave për familjet që janë të angazhuar në sigurimin e jetesës tyre nëpërmjet kësaj forme. Duhet jemi të kujdesshëm të mos bëjmë përjashtime ose aq më tepër eliminim total të pagesës të VSH-s, sepse kjo do ndikonte në zinxhirin e të ardhurave dhe direkt në realizimin e të ardhurave në buxhet. Ndërsa pjesa tjetër me heqjen e tatim fitimit më duket një masë e drejtë, do jetë shumë e mirë pritur nga biznesi. Në planin e rimëkëmbjes, ministre e Financave Anila Denaj ka premtuar një vëmendje të veçantë për sektorin e turizmit dhe bujqësisë, si dhe grante për biznesin e vogël e të mesëm, por për ekonomistin Adrian Civici nuk duhen harruar as degët e tjera të ekonomisë. Një periudhë afat mesme dhe afat gjatë nuk do ta shikoja thjesht dhe vetëm me këto dy sektor, por do ta shikoja si një riorganizim dhe një ristrukturim të ekonomisë shqiptare dhe njëkohësisht si një parafrim me gjithë tendencat e reja për sa i përket revolucionit 4.0, pra digitalizimit, teknologjive të reja, startupeve. Eksperti Selami Xhepa ndërkohë komenton edhe planin e qeverisë për të gjeneruar vende pune përmes investimeve publike. Sigurisht ajo mund ta zbusë, kontratat publike, punët publike mund të zbusin fenomenin e papunësisë, por unë mendoj që kjo do të jetë një problem strukturor dhe në afat gjatë për ekonominë. Ekspertët vlerësojnë si domosdoshmëri një ristrukturim të tregut të punës përmes kurseve masive si dhe trajnimeve profesionale për të përshtatur fuqinë punëtore me tendencën e re që ka krijuar kriza e koronavirusit. Ish zëvendës drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Elisabeta Katia i shpjegon se përjashtimi i biznesit vogël nga tatim fitimi nuk pritet shkaktoj humbje në buxhetin e shtetit, pasi kjo taks ka një peshë shumë të vogël. Sipas saj, qeveria duhet përshtas politikat në bazë të nevojave të biznesit dhe të mos bëjë ndryshime të shpeshta fiskale. Patjetër që optimizon gjithë biznesin e vogël, por që në rast se do të kishim shifra të studiuara për sa i përket të ardhurave nga tatim fitimi i biznesit të vogël në buxhetin e shtetit, do të thotë që do të kuptonim se sa realisht ato paguajnë, që nuk kupton se sa realisht është efektive kjo politike aplikuar dhe në rast se nuk është efektive do të thotë që hiqet si taks dhe kam përshtypjen se vjen si pasojë e një politike jo efektive që nuk grumbullon të ardhurat në buxhetin e shtetit dhe shkon drejt zërimit pa patur kosto për buxhetin e shtetit. Duhet të lidhet ngushtë në radhë të parë me parametrat e vështirësive që has biznesi sot në terren. Nuk mund të jenë premtime elektorale, sepse ne sot kemi 100 ca ndryshime ligjore drejt, domethënë gjatë një mandati 2 vjeçar që e kanë çorientuar biznesin më shumë se sa e kanë orientuar atë.
Kanë ardhur në rënje të ardhurat për pushtetin vendor I cili është I varur nga taksa e ndikimit në infrastrukturë dhe taksa e pronës. Buxheti I pushtetit vendor është I varur thuajse tërësisht nga dy taksa të vetme, ajo e ndikimit në infrastrukturë dhe taksa e pronës. E para e lidhur me lejet e ndërtimit dhe e dyta nga pagesa që bëjnë qytetarët për banesat e tyre dhe bizneset për ambientet ku ushtrojnë aktivitetin. Koplan dhe Ministria e Financave kanë publikuar raportin e financave vendore për vitin 2019. Të dhënat e detajuara tregojnë se 85.5% e totalit të ardhurave të bashkive vinin pikërisht nga këto dy taksa. Në total, të ardhurat e pushtetit vendor në 2019 shënuan një rritje vjetore prej 5.5%, por është thuajse pamundur që të përcaktohet nëse kjo rritje ka ardhur nga rritja e taksave apo nga mirë administrimi. Ndërkaq, viti që lan pas u karakterizua nga dy zhvillime që kushtëzuan performancën e bashkive, zgjedhjet vendore të qershorit dhe tërmetet e shtatorit dhe 26 nëntorit. Të dhënat e financave vendore pikal tregojnë se fatkeqësitë natyrore që ndikuan në ngadalësimin e ekonomisë në vend u reflektuan në më pak të ardhura për buxhetin e bashkive. Raporti financave vendore evidenton gjithashtu se bashkitë vazhdojnë të kenë borxhe të konsiderueshme që vlerësohen në 9.4 miliard lek, me rritje 1.4 miliard lek kundrejt vitit 2018. Të dhënat tregojnë edhe për rritjet e nivelit të shpenzimeve nga pushteti vendor, por të detajuara, për çdo 100 lek të shpenzuar nga bashkitë, 72 shkojnë për mbulimin e shpenzimeve korrente dhe vetëm 29 lek përdoren për investime, një raport që flet qartë për nivelin e ulët të eficiencës në përdorimin e parave të taksapaguesve shqiptar nga pushteti vendor. Tërmeti 26 nëntorit dhe kriza nga koronavirusi kanë vënë në vështirësi të ardhurat e pushtetit vendor. Ekspertët e financave vendore deklarojnë se efektet negative të fatkeqësisë natyrore do të reflektohen për një periudhë afatgjatë në të gjitha bashkitë e vendit. Efektet e fatkeqësive natyrore të ndodhura përgjatë vitit 2019, por edhe asaj që po ndodh tashmë gjatë vitit 2020, pritet që të reflektohen dhe të materializohen gjatë vitit 2020 dhe 2021 dhe nuk do të jenë të lehta për bashkitë. Katërmujorin e parë të vitit 2019 reflekton një rënje e nivelit të ardhurave me rreth 20 deri në 30% në bashkitë në vend. Dhe kjo nuk është inkurajuese si shifër, sepse nëse gjëja është materializuar që në tremujorin e parë le të themi të vitit apo 4 muajt e parë të vitit, në periudhën në vazhdim efektet do të jenë edhe më të vështira nisur edhe nga informacionet zyrtare që janë të publikuara në lidhje me numrin e personave që të kanë dalë të papunë dhe të bizneseve të mbyllura. Bizneset e vogla me xhiro deri në 14 milion lek të reja nuk do të paguajnë tatim mbi fitimin deri në vitin 2029. Është ky plani afatgjatë I qeverisë për lehtësimin e bizneseve të dëmtuara rënd nga pandemia. Arben Ahmetaj, koordinator për planin kombëtar Shqipëria 2030, deklaroi se pjesë e strategjisë pritet të jetë edhe zërimi I tatimit mbi vlerën e shtuar për këto biznese. Zero tatim fitimi për të gjithë biznesin e vogël deri në vitin 2029. Kjo është një mundësi shumë e madhe për çdo shqiptar brenda dhe jashtë vendit që do të hapi një biznes, do të jetë I shliruar nga taksat, nga tatim fitimi, do të jetë I shliruar nga kontrolli I vazhdueshëm I tatimorëve dhe përkundrazi, me këtë mënyrë do t'i bashkohet institucioneve shtetërore në funksion dhe në të mirë të buxhetit të shtetit. Nxjerrimi I tatim fitimit, ashtu siç ju referua dhe kryeministri dje, mund të shoqërohet me heqjen e tatimit të vlerës së shtuar. Kjo iniciativë do të konfirmohet në parlament brenda këtij sesioni. Në 8 qershor maturantët nisin provimin e parë atë të gjuhës huaj. Këtë vit edhe matura shtetërore do të zhvillohet në kushte pandemie. Krahas protokolleve mbrojtëse dhe distancës fizike mes nxënësve, testi do të jetë ndryshe dhe korrigjimi do të jetë elektronik. Provimi do të zgjasë 2 orë, ndërsa teza do të përmbajë vetëm pyetje alternative. Përfundon artimi dhe printimi testeve të provimit të parë të maturës shtetërore. Nën masa sigurie do të bëhet shpërndarja në çdo drejtori arsimore, ndërsa të hënën e 8 qershorit, maturantët do t'i nështrojnë testit të parë të gjuhës huaj. Për shkak të pandemisë dhe masave mbrojtëse, çdo shkollë do të jetë qendër provimi. Këtë vit, dhe teza dhe kohëzgjatja e provimit janë të kushtëzuara nga situata e koronavirusit.
Prodhimi i gjuhës huaj të hënën do të fillojë në orën 10 dhe përfundon në orën 12. Testi i gjuhës huaj është ndërtuar i gjithë me alternativa. Testi përmban 60 pyetje, secila pyetje ka 1 pikë, 60 pikë në total testi. Të gjithë do të jenë të pajisur me maska dhe doreza. Një mas tjetër që është normal është që do të respektohet largësia e distancimit fizik, të paktën 1.5 deri në 2 metra, dhe kjo është arsyeja pse ne kemi kaq shumë qendra prodhimi, sepse krahasuar me turën e parashëm ne kishim vetëm 192 qendra, ndërsa tani kemi një numër jashtëzakonisht të lartë. Edhe korrigjimi do të jetë ndryshe, tërësisht elektronik dhe vetëm në qendrën e shërbimeve arsimore në Tiranë. Fleta e përgjigjeve është më e rëndësishme e këtij procesi, pasi të gjitha përgjigjet e testit do të lexohen dhe vlerësohen këtu nga korrigjuesi elektronik. Specialistët këshillojnë maturantët të mos e dëmtojnë, pasi nuk dublohet dhe ta plotësojnë si duhet. Nuk duhet dëmtojnë barkodin e fletë përgjigjes, mos dëmtojnë tabelat që janë fletë përgjigje. Për çdo pyetje duhet mbushin alternativën e saktë në fletë përgjigje. Nëse për një pyetje do të mbushin 2 radhë, do konsiderohet e pavlefshme, do vlerësohet me 0 pikë. Në rast se përdoret korrektor, nuk do të vlerësohet nga sistemi digital. I lutemi maturantëve që në rast se nuk e kanë plotësuar në fletë përgjigje, por e kanë plotësuar në test, nuk do të merret parasysh. Vështirësia e provimeve të maturës shtetërore do të jetë e shkallëzuar sipas nivelit të nxënësve. 40% e pyetjeve janë për nivelin e 5-s dhe 6-s, 40% të tjera për nivelin mesatar dhe 20% janë pyetje të vështira, që do të ndajnë nxënësit e 9-s nga ata të 10-s. Qeveria e re në Kosovë miraton programin për 3 vitet e ardhshme. Kryeministri Abdullah Hoti u zotua që të përmbyll dialogun me Serbinë dhe në marrëveshjen finale të ruaj kufijnë të aktual të vendit. Vetingu në drejtësi ndërkohë është vënë në dyshim. Qeveria e re e Kosovës miratoi programin për periudhën 2020-2023. Kryeministri Abdullah Hoti gjatë mbledhjes së ekzekutivit tha se në planin afatshkurtër përfshihet lufta ndaj pandemisë Covid-19, rimëkëmbja ekonomike prej 1.2 miliard eurosh dhe përmbyllja e dialogut me Serbinë. Për këtë të fundit, ajo zotua të mbroj kufit ekzistues. Marrja plot e përgjegjësive si qeveri, përputhje me kushtetutën, përquar përpara dialogun me Serbinë, në bashkëpunim të ngushtë me BE-n edhe me SBA-n, duke mos lejuar ndryshim të kufive dhe shkëmbim të territorit. Ndërkohë në mbledhjen e dytë të ekzekutivit, Hoti është vënë në pikpyetje procesi i vetingut në sistemin e drejtësisë, teksa është mbartur dhe një pikë e qeverisë së Albin Kurtit. Ministria e Mbrojtjes kërkoi që gjatë këtij mandati të realizohet dhe shërbimi i detyrueshëm ushtarak për qytetarët. Një tjetër synim i kryeministrit Hoti është dhe përmirësimi i marrëdhënieve me ndërkombëtarët. Për këtë, ai u takua dhe me ambasadorin amerikan në Prishtinë, Filip Kosnet. Mirë, Klementina Cenkollari, kolegja jona njofton se ka përfunduar takimin në Këshillin Politik. Do të lidhemi me njëherë me Pallatin e Kongreseve ku ndodhet kolegja jonë, mbetemi në pritje të sinjalit. Të shohim pra pamjet drejt për drejta, dalim palët dhe përfaqësuesit e opozitës. Shohim zotin Oert Bylykbashi dhe zotin Vasilit, cilët po bëhen gati për një deklaratë. Sot u arrit dakordsi për administrimin zgjedhor, që do të thotë identifikim biometrik në masën 100% të qendrave të votimit dhe riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Opozita propozoi sot në orën 10 zgjidhjen për depolitizimin e administratës, zgjidhje e cila u refuzua nga pala tjetër. Administrata zgjedhore do të mbetet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale ashtu siç është sot. Dhe kjo formulë që do të aplikohet pas këtyre zgjedhjeve. U përpoq që të kapte komisionet zgjedhore. Nuk i kapi dot dhe u tërhoq. Kjo është e gjitha. Ne para pak u arrit një dakordsi e qartë për administrimin zgjedhor, e cila përfshin në radhë të parë identifikimin biometrik në masën 100%, një komision zgjedhor qendror i cili riformatohet tërësisht sipas një formule tërësisht të re,
Sot në shumë qartë propozuam një formulë për depolitizimin e komisioneve zgjedhore me përjashtimin e administratës publike për këto zgjedhje nga administrimi zgjedhor, formulë depolitizimi cila u refuzua nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Megjithatë, për këto zgjedhje që vinë dhe për zgjedhjet e ardhshme lokale, komisionet zgjedhore mbeten ashtu siç janë. Depolitizimi i administratës do të kryhet vetëm pas tyre, e kjo është tashmë shumë e qartë. Për gjithë shqiptarët është e qartë si drita diellit. Edi Rama donte të kapte komisionet zgjedhore, nuk i kapi dot dhe refuzoi depolitizimin tërësisht. Ju faleminderit shumë për punën edhe për mundimin. Mirë, besoj do të kemë në komunikim Klementina Cenkollarin. Klea, më dëgjon? Po të dëgjoj Arlind. Atëherë, të lutem, mund të na saktësosh. Ishte zoti Ert Bylukbashi dhe zoti Petrit Vasili që praktikisht konfirmuan atë çfarë ne kishim raportuar më herët, Arlind, se për zgjedhjet e ardhshme do të kemi komisione zgjedhore si ato aktuale, pra fjala është për komisioner politik. Zoti Bylukbashi zbuloi se gjatë paradites sot në orën 10 i është sugjeruar mazhorancës një formulë e re e cila synonte depolitizimin e administratës zgjedhore, por që sipas tij është refuzuar nga ana e mazhorancës. Arsyet ndoshta ne do të mund t'i marrim nga zoti Damian Gjiknuri pas pak, është qenë dakord për identifikimin 100% biometrik, pra për identifikimin biometrik 100% në zgjedhjet e ardhshme, ndërkohë sikurse dhe ne kishim informuar më herët, është qenë dakord për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Opozita pranon kështu formulën që ishte dakordsuar në Komisionin e Posaçëm për reformën zgjedhore, një KQZ me 3 nivele, ku nënkryetari do të jetë i zgjedhur nga opozita, ndërsa kryetari do të jetë i përzgjedhur me dakordsi. Të paktën këto janë garancitë që ka marrë opozita. Zoti Vasili dhe zoti Bylukbashi refuzuan të bënin komente të përteshme veç atyre të cilat i kishin dakordsuar më herët, pasi duhet të ishin thuajse në të njëjtën linjë, shmangën komentet nëse kaq e kënaqte opozitën e bashkuar apo do të kishte dashur të merrte edhe më shumë në këtë mbledhje të Këshillit Politik. Nga ana tjetër mësohet se puna e Këshillit Politik nuk përfundon këtu, do të vijohet edhe me diskutime tjera që lidhen me administratën zgjedhore, por dakordsia e palëve është arritur në prezencë të ambasadorëve, të cilët ne jemi në pritje, duhet thënë, për të komunikuar me ta dhe për të marrë, le të themi, përshtypjet e para pas këtyre ditëve të ngjeshura të negociatave. Duhet të themi që palët kanë arritur në gjuhën e përbashkët pas ndërhyrjeve të forta të Komisionit Evropian, të cilët kanë qenë në komunikim të vazhdueshëm me palët në 48 orët e fundit dhe vetëm përmes këtij lloji komunikimi është bërë e mundur dhe dakordsia. Ndërkohë informohemi përmes komunikimeve online se prezenca OSB-s në Shqipëri ka mirëpritur marrëveshjen ndërpartiake për reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet OSB-ODIR, një proces thelbësor të cilin ne kemi mbështetur prej vitesh. Është për të lavdëruar fakti që të gjitha partitë politike u bën pjesë e këtij procesi dhe që propozimet e tyre konstruktive, si dhe aftësia e tyre për të bërë kompromis dhe për të pranuar pikpamje të ndryshme, kontribuan një hap të rëndësishëm përpara për demokracinë në Shqipëri në dobi të qytetarëve shqiptar. Përgëzojmë anëtarët e Këshillit Politik të reformës zgjedhore për përkushtimin e tyre të vendosur për arritjen e një marrëveshje përfundimtare. Ne shpresojmë që të gjitha ndryshimet e dakordsuara të miratohen në kuvend sa më shpejt që të jetë mundur. Prezenca mbetet e gatshme të vijojë të mbështesë autoritetet shqiptare në zbatim të reformës, është reagimi i parë që vjen nga OSBE. Ndërkohë ka një reagim nga ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili përuron të gjitha partitë politike në Shqipëri për marrëveshjen e rëndësishme elektorale. Mirëpresim përmbylljen e procesit dhe vlerësojmë gatishmërinë politike për të arritur konsensus. Kjo është një arritje e madhe që
përmes së cilës do të përfitojnë qytetarët shqiptar. Kodi i ri, parashikimet të kodit të ri, pasi të jenë miratuar në parlament, do të japin Shqipërisë një progres në procesin elektoral, më shumë integritet, më shumë transparencë, më shumë standarde të bazuara në rekomandimet e OSBE-ODIHR, duke përfshirë depolitizimin e administratës zgjedhore. Është reagimi i ambasadorit Luigi Sorka, i cili ka ndërkohë edhe një në ambientet e pallatit të zotit Basha Klementina, i cili më lejo ta citoj, sot kemi hedhur një hap përpara, thot zoti Basha, për të mundësuar më shumë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar është e gatshme dhe po punon për ditë për t'ua kthyer qeverisjen shqiptarëve. Janë këto fjalët e zotit Basha në një reagim të këtyre sekondave dhe minutave, mund të themi. Klementina, bashkë do të ndajemi këtu, por do të mbetemi në kontakt për të ndjekur dhe reagimet e besoj zotit Gjiknuri dhe trupi diplomatik, i cili siç na the është ende në ambientet e Këshillit Politik, aty ku zhvilluam mbledhja, apo jo. Do të shkëputemi këtu bashkë, unë kam sërish zotin Afrim Krasniqi për të kuptuar dhe për të hedhur dritë në fakt në lidhje me këtë marrëveshje. Zoti Krasniqi, unë të përshëndes sërish. E kam në komunikim. Atëherë, zoti Krasniqi, çfarë marrëveshje ishte kjo? Të gjithë prisnim të kishe reformë zgjedhore, kjo ishte marrëveshje të mos ketë reformë zgjedhore, por që palët të shkonin në zgjedhje me një klimë të shtensionuar dhe praktikisht sa të hoq argumenti i kontestimit të zgjedhjeve para se të shkojnë proces zgjedhor. Ky është zhvillim pozitiv. Të gjithë elementet e tjerë nuk janë themelor për zgjedhje, nuk lidhen me standardet zgjedhore, lidhen me çështje mirëbesimi midis palëve dhe rezultati sotëm në gjitha rastet është shumë më larg nga ato çfarë kanë pritur qytetarët dhe kanë dëshiruar qytetarët të marrin nga ky komision. Duket sikur identifikimi biometrik mbetet si pjesa më me shumë përmbajtje, le të themi, që mund të ndikojë më shumë në zgjedhjet e ardhshme? Është çështje e cila është ngritur në mënyrë vazhdueshme nga opozita dhe është një fitore teknike e opozitës, por në kontekstin e përgjithshëm. Zoti Krasniqi do të ndërpres sepse janë këto daljet publike të cilat ne duhet i përcjellim. Atëherë shohim ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe zotin Sorka, atë të Bashkimit Evropian, të cilët do të mbajnë deklaratë. So, we're very pleased to have seen the political council come to an agreement this evening. This is the result of many hours, many difficult discussions, also many difficult decisions made by every single person who was sitting at that table. Jemi shumë të kënaqur vërtet që kemi parë pra sot që Këshilli Politik ka marrë këtë vendim dhe është bërë kjo marrëveshje e rëndësishme, kjo në sajt të gjithë atyre orëve pune që janë dhënë nga të gjithë, pra nga secili prej atyre që kanë qenë. Every single party, every single person contributed much to the discussion. They also in the end gave up much. They also in the end, sorry. Gave up much. Okay. Të gjitha palët, të gjithë personat që ishin të pranishëm pra kanë dhënë kontributet e tyre, por edhe kanë hequr dorë ose kanë dhënë diçka. And they did that in order so that the country could gain, and this is a proud moment. Dhe e bën këtë gjë në mënyrë që të jetë Shqipëria ajo që e merr të mirën, pra përfiton nga kjo gjë. Some will criticize this agreement as not enough. Disa do ta kritikojnë këtë marrëveshje si të jo të mjaftueshme, pra jo aq sa duhet. But when viewed in the big frame, this is a major step forward, and I hope that it will be something that everyone will be able to get behind. Por, po ta shikojmë në një kuadër të gjerë, në kuadrin më të madh, pra nga një këndvështrim më të gjerë, kjo është një gjë nga për të cilën unë shpresoj që të gjithë do t'japin mbështetjen e tyre dhe të gjithë pra do të vazhdojnë ta mbështesin më pas. As far as the United States is concerned, we are also proud of this good deal and we will continue to support you on your way into the European family. Dhe sa I përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne jemi krenar për këtë marrëveshje dhe ne do të vazhdojmë që t'ju mbështesim juve në rrugtimin tuaj drejt Bashkimit Evropian. Good evening you all. We welcome this agreement. Mirëmbrëma të gjithëve, ne kemi mirëpritur këtë marrëveshje. It is a result of an inclusive process.
është dhe ka ardhur si rezultati një procesi gjithëpërfshirës, that started last January. I cili ka filluar në janar. There was a good deal on Wednesday, the end of a very long deliberation. Në fakt të mërkurën ne kemi pasur një marrëveshje pra të mirë pas disa diskutimeve të mira. But you know that the United Opposition asked for further progress on depolitization of the electoral administration. Por ju e dini që ka qenë në fakt opozita e bashkuar ajo që ka kërkuar që të shikonte dhe të shqyrtonte më tej disa të tjera si për shembull depolitizimin e administratës zgjedhore. This is in line with the ODIHR recommendation and we can live with this progress. Gjë e cila është në përputhje me rekomandimet e ODIHR-it dhe ne e mbështesim pra pikërisht këtë ecuri, këtë progres që është arritur. On this basis the ruling majority accepted this change and now we have a deal. Dhe ishte pikërisht duke u bazuar te kjo që mazhoranca pra qeverise e pranoi marrëveshjen dhe tashmë kjo është marrëveshja që është arritur, që ne e kemi pranuar. On behalf of the European Union, I want to say that Albania now is closer to the European Union after tonight. Në emër të Bashkimit Evropian, unë dëshiroj të them që Shqipëria tashmë është më pranë Bashkimit Evropian sonte pas kësaj marrëveshjeje. Because one of the conditions to open the accession negotiation is going to be filled soon. Kjo për arsye se një nga kushtet për çeljen e negociatave të aderimit do të përmbushet së shpejti. My last word is very timely political agreement because on next week the European Commission will propose the negotiating framework for the negotiation between Albania and the EU. Dhe kjo vjen edhe në moment shumë të mirë, në momentin e duhur, për arsye se javën që vjen Komisioni Evropian do të propozoj edhe kuadrin negociator, I cili do të jetë baza pra e negociatave ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. So let's move forward now. Kështu që tani le të ecim përpara. Shumë faleminderit. So, good evening. Mirëmbrëma të gjithëve. This is a good day at the end of a long, hard week of negotiating. Kjo është një ditë vërtet e mirë, kjo e sotmja në fund të një jave mjaft të gjatë të vështirë negociatash. Everybody has had to give something up. Të gjithëve u është dashur që të heqin dorë nga diçka. And the agreement was only possible because everybody was willing to compromise. Dhe marrëveshja u bë e mundur vetëm për arsye se të gjithë patën pra dëshirën dhe vullnetin që të bënin kompromis. And that's an important message for politics in Albania. Dhe ky është një mesazh tejet I rëndësishëm për politikën në Shqipëri. The agreement is an important step towards EU accession. Kjo marrëveshje është një hap shumë I rëndësishëm në sa I përket negociatave me Bashkimin Evropian. And an important step for a better election for Albania's voters. Dhe po ashtu një hap tejet I rëndësishëm sa I përket zgjedhjeve në Shqipëri dhe për vetë zgjedhësit këtu në Shqipëri. But it's only the start, and what matters now is implementation. Megjithatë, ky është vetëm fillimi, që do të thotë që në fakt thelbi I të gjithë gjës do të jetë tek zbatimi, tek implementimi. But if the spirit of compromise that we have seen during this week is continued, then I'm confident that implementation can be really successful. Megjithatë, në rast se kjo frym kompromisi dhe bashkëpunimi që ne kemi parë këtu gjatë kësaj jave do të vazhdojë, atëherë un jam besim plot dhe shpresë plot për të ardhmen. Thank you very much. Faleminderit shumë. Disha pak më plane. Kjo ishte fjala e 3 ambasadorëve të pranishëm në mbledhjen e Këshillit Politik. Zoti Krasniqi, I dëgjuam ambasadorët. Në fakt nuk ka surprizë edhe në deklaratat e tyre, ata janë nxitse dialogu dhe të pakti që palet arritën një kompromis. Për ambasadorët ky është sukses I madh. Shqipëria është një vend I cili deri diku nuk arriti do të menaxhojë një krizë minimale politike që shkaktoi vetë dhe ata hyn lojë dhe arritën një sukses. Dhe deri diku është një mekanizëm me cilin do përdorin të armën për të bërë presione ndaj klasës politike së që do ketë kushte ose problematika të tilla. Nëse funksionoi tani do funksionojë edhe në të ardhmen. Po në thot nuk e përsëris, nuk ka reformë, ka ndryshime të vogla dhe ka një gjë interesante. Të gjithë thuhet aty që palet kanë toleruar gjëra. Në fakt, palet kanë kërkuar maksimale që tolerojnë gjëra. Zonja Kim kësaj, sepse tha disa do thonë që kjo nuk është e mjaftueshme, por e quajti një hap të madh dhe të rëndësishëm përpara.
Po në fakt, ambasadorja ka drejt. Ata që janë disa kanë përshtypjen se janë shumica shqiptarëve nuk kanë parë ndonjë ndryshim të madh dhe Shqipëria e nesërme nuk do ketë ndryshim nga Shqipëria e sotme. Për më tepër ambasadori britanik tha një gjë që është shumë e rëndësishme. Për të kaluar nga implementimi i vendimarrjes, sidomos për teknologjinë, tek zbatimi i saj është një rrugë jashtëzakonisht e gjatë. Le të kujtojmë, kemi provuar një herë, kemi humbur 4.5 milion euro dhe dështuam. Tani kemi kërkuar Bashkimit Evropian 15 milion euro që mund t'i përdonin për gjërat e tjera, për mijëra njerëz që kanë nevojë në Shqipëri, dhe urojmë që t'i dilen fund dhe këto parat mos harxhohen përsëri, po të paktën të ketë një produkt. Kështu që rruga për ta zbatuar marrëveshjen në këtë të arritur është shumë më gjatë se sa duket nga dollitë e sotme. Pas 3 vjetësh marshim dhe 3 netësh ngujim, na sollën fjalën e fundit. Mire kishim ashtu siç e kishim, ky është një pjesë e fjalës zotit Rama, po ndërkohë ndikim zotin Gjiknuri që po flet. Faktori ndërkombëtar për dakordsinë me mënyrën se si do të qasemi reformën zgjedhore. U dakordsuam për pikat që përgjithsisht i ndanin palët dhe një gjë duhet të them që pavarësisht se rekomandimi ka qenë që administrata zgjedhore do ishte depolitizuar dhe qëllimi i Partisë Socialiste dhe i qeverisë që këtë rekomandim bazë të Odirit ta çonte përpara, fatkeqësisht Partia Demokratike nuk ishte gati, e kundërshtoi, por ajo çka fituam është e rëndësishme që ne tashmë kemi rregullat të pranuara nga gjithë secili, edhe me këtë administratë që e kemi në fuqi. Pra sot që flasim, ajo çka u pranua nga palët është që administrata aktuale zgjedhore, pra e balancuar politikisht me kërkesë të Partisë Demokratike, do të vazhdojë të funksionojë edhe për zgjedhjet e vitit 2021. Për ne më e rëndësishme si majorancë është që Partia Demokratike hoqi dorë nga kërkesat absurde, nuk ka më kërkesa të karakterit qeveri teknike apo qeveri tranzitore për të organizuar zgjedhje, nuk ka më kërkesa absurde në lidhje me menaxhimin e zgjedhjeve. Ajo çka është e rëndësishme është që u pranua edhe një herë që administrimi zgjedhor nuk ka çaluar në Shqipëri. Përtej pretendimeve të ngritura, gjitha asaj lufte politike, më në fund u kthyen aty ku duhet ishin, tek institucionet dhe të pranojnë këto institucione zgjedhjes që ne i kemi bërë dhe në 2017 dhe 2019. E rëndësishme është që ne ta pranojmë, ta zbatojmë këtë sistem dhe shpresojmë që zgjedhjet e tjera, pasi tashmë në kohë do të parashikohen dispozita që depolitizimi të fillojë dhe të shtrihet gradualisht. Nga ana tjetër, ne morëm angazhimin që kemi thënë publikisht, do të përpiqemi, do bëjmë çmos që identifikimi që nuk është se i shërben vetëm Partisë Demokratike, po i shërben të gjithëve, të shtrihet në çdo qendër votimi, aq sa është e mundur, por e rëndësishme është që nuk mund mbahen më zgjedhjet peng për shkak të teknologjisë dhe u pranua fakti që administrata zgjedhore edhe kështu siç ka qenë e politizuar, e balancuar, ka funksionuar dhe ka zbatuar rregullat e lojës. Duket zoti Gjiknuri sikur interesi politik prevaloi mbi rekomandimet e Odirit, sepse Odiri sugjeronte për shembull dhe për teknologjinë 10%, sugjeronte depolitizim të administratës zgjedhore. Po mirë, ju mendoni që ne duhet të linim opozitën prapë jashtë zgjedhjeve? Ju mendoni që ne duhet të japim alibi opozitës thoshte që nuk e njoh ligjin zgjedhor? Për ne është e rëndësishme integrimi, për ne është e rëndësishme aprovimi dhe pranimi i rregullave të lojës, dhe në fundit majoranca është komode tek fakti që me çfarë do lloj rregullash, mjafton ato palët politike të ndjen komod, ne jemi të gatshëm të shkojmë zgjedhje. Çka është në dorën tonë, ne do ta çojmë deri në fund. E rëndësishme është që Partia Demokratike njeh këtë ligj zgjedhor, njeh këtë administrat, pavarësisht nga akuzave të hedhura, dhe mbi të gjitha shikon përpara. Ne e mirëpresim. Ky është një moment i ri për Shqipërinë, që palët t'i rikthehen tavolinës negociatave, t'i rikthehen njohjes institucioneve dhe shpresojmë që të kemi zgjedhje të mira ku populli të votojë me vullnet lirë dhe realisht t'i japi çdo kujt atë që meriton. Gjiknuri, çfarë do ndodhi me funksionimin e Këshillit Politik tani? Këshilli Politik do të vazhdojë të miratojë draftet që do të zbërthejnë këtë marrëveshje dhe do të vazhdojë të trajtojë edhe çështjet e tjera të rëndësishme që kanë mbetur si fazë e dytë, siç është çështja e sistemit zgjedhor, që është çështje e hapur, do të vazhdojë të trajtojë ligjin për referendumet, që edhe ky do një dakordsi dhe konsultim politik, si dhe do të trajtojë dhe ligjin për financimin e partive politike, që edhe ky është një kusht i rëndësishëm i Bashkimit Evropian. Por thash edhe një herë atë, gjëja më e rëndësishme është që opozita e qeveria po dialogojnë, opozita hoqi dorë nga çdo lloj alibie apo hije mbi zgjedhjet që vijnë dhe ajo që i mbetet të gjitha palëve, dhe kjo është ajo çka dëshirojmë, të përgatitet secila palë për zgjedhjet e reja dhe edhe me këtë administrat që në fundit, siç u pranua, ka funksionuar
dhe nuk ka ardhur një problem i rëndësishëm pavarësisht tensione politike që ka pas. Të mbyllni në korrik, zoti Gjiknuri, kur të mbyllet sesioni parlamentar, se me sa duket keni ende çështje për diskutuar në Këshillin Politik? Jo, besoj kodi do mbyllet patjetër brenda këtij sesioni parlamentar, nuk besoj se do zgjatemi dhe menjëherë do të filloj puna për zbatimin e ligjit të ri zgjedhor. Zoti Gjiknuri, ku do të merrni paratë për identifikimin biometrik? Paratë nga buxheti i shtetit do të garantoj mbasi të ketë, keni parasysh identifikimin biometrik dhe Partia Demokratike ka rënë dakord që do të merret një ekspert i huaj i paguar nga Bashkimi Evropian për të konsultuar KQZ-n në lidhje me mundësinë e prokurimit dhe marrjes të një sistemi elektronik. Ai do të jetë personi që do të përcaktojë shkallën e shtrirjes dhe njëkohësisht mundësinë e implementimit ose jo 100% në territor. Bazuar në buxhetet e përcaktuara, natyrisht qeveria do të financojë edhe këtë proces, por identifikimi nuk kthehet më pengesë për zgjedhjet. Kjo është e rëndësishme dhe kjo pranuar. Se garanci ka që gjithçka do të përmbyllet me konsensus. Po besoj marrëveshja kryesore është arritur. Tash kemi të bëjmë me zbardhje të drafteve teknike që përgjithsisht janë gati, do të kemi amendime në kodin aktual zgjedhor dhe unë besoj shumë shpejt do të kemi draftet e plota për të vazhduar më tej rrugën e nisur. Zoti Gjiknuri, po do thotë që ka pranuar depolitizimin sot. Se jeni të hequr, paktën ka kusht. Ka pranuar depolitizim Partia Demokratike, ju e dini që problemi Juve dhe ju në orën 10 keni refuzuar, në orën 10 zoti Orët Bylubash. Parasysh, nuk ka pasur, ju e dini sepse tashmë unë nuk dua të bëj estradë këtu, sepse qëndrimi e Partisë Demokratike ka qenë që ne nuk duam depolitizim, pasi administrata publike ata mendojnë që është e politizuar. Por në fakt për skemën që të funksionojnë, duhet patjetër që të kishte një minimum njerëzish nga administrata shtetërore për ta bërë të garantuar, sepse nuk i detyron dot gjithë njerëzit të shkojnë komisioner, kurse administrata do ta kishte si një detyrë tjetër. Gjë që Partia Demokratike e ka pranuar për zgjedhjet e ardhshme. Në fundit thash, nuk është ajo më e mira e mundshme që ne donim për sa i përket si Shqipëri, jo si majoranca, se majoranca ishte komode. Ne nuk kishim problem ne me sistemin aktual të administrimit zgjedhjeve. Nuk ishte problemi jon politik. Ne ishim në sistem, fituam zgjedhjet, menaxhuam zgjedhjet, pra nuk kishim problem me administrimin e zgjedhjeve. Partia Demokratike ka pasur pretendim. Nuk qenë gati, ne nuk donim që Partia Demokratike të kundërshtonte me çdo kusht këtë ligj zgjedhor dhe pse jo të shërbente si një sebeb nesër për të mos njohur zgjedhjet apo dhe më keq për të mos hyrë në zgjedhje. Nuk e duam të. Ne duam pluralizmin politik, për te akuzave që bëhen që majoranca do të kapë çdo pushtet, përkundrazi. Ne sakrifikuam edhe rekomandimet të rëndësishme të ditë vetëm e vetëm që Partia Demokratike të hyjë në garë politike. Kjo është ka u arrit. Kjo është gjë më e rëndësishme që u arrit. Kemi konsensus që do kemi garë të ndershme dhe të barabartë politike. Kjo është ajo që ka fituar shqiptarët dhe këtë presin dhe partnerët ndërkombëtar nga ne. Faleminderit shumë. Kjo ishte fjala e zotit Damian Gjiknuri, por do të përcjellim edhe atë se çfarë ka thënë zoti Rama nëpërmjet rrjeteve sociale. Në Twitter, kryeministri shkruan pas arritjes së kësaj marrëveshje, pas 3 vjetësh marshim dhe 3 netësh ngujim, na sollëm fjalën e fundit. Mirë e kishim, ashtu siç e kishim, po mirë. Unë kam menduar dhe mendoj që ka edhe më mirë, por me që Lulzim Basha dhe Partia Demokratike janë të kënaqur me kaq për zgjedhjet e ardhshme, bujrum si ta duan ata, rëndësi ka që Lulzim Basha dhe Partia Demokratike do hyjnë zgjedhje me kodin zgjedhor siç e deshëm vet. Odiri është dakord që kjo nuk e cënon lirinë e zgjedhjeve. Bashkimi Evropian është i kënaqur, Shqipëria s'ka më pikpyetje në prag të vendimit për datën e nisjes zyrtare të negociatave. Po, thot kryeministri, mbaroi edhe revolucioni. Ishte ky një reagim i zotit Rama, i pak minutave më parë që pasoi pra dhe arritjen e kësaj marrëveshje. Kam në komunikim prej disa minutash zotin Afrim Krasniqi, i cili është këtu me ne në studio për të komentuar dhe për të analizuar këtë zhvillim. Zoti Krasniqi, në fakt, duke dëgjuar zotin Gjiknuri, ka disa pikpyetje në pamje të parë, për shembull tek identifikimi biometrik, tha që do vi një ekspert i paguar nga Bashkimi Evropian dhe do të jetë ai që do të vendos për implementimin e kësaj pike, pra pjesët të draftit të kodit të ri zgjedhor. Pra ekziston mundësia që të mos implementohet në 100%, siç është rënë dakord apo jo? Për shkak të shputjes le të bëjmë edhe një lloj përmbledhje për të kuptuar çfarë ka ndodhur. Opozita ka kërkuar një sër masa shtesë dhe sigurisë, dhe një nga ato është edhe identifikimi biometrik. Dhe majoranca ka pranuar këtë me kushtin siç u tha dhe aty që opozita bëhet pjesë e sistemit. Dhe politikisht majoranca është e fituar sot, për arsye se opozita nuk është e përfaqësuar në institucione dhe ka pranuar gati majorancën dhe institucionet e majorancës.
me një çmim, i cili mazhoranca është e gatshme ta paguajë, që çdo vendim të Këshillit Politik ta votojë Parlamenti pa ndryshuar, praktikisht duke formalizuar rolin e rëndësinë e Parlamentit. Të gjithë detajet e tjera nuk sjellin reformë dhe nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe për publikun. Asgjë nuk ka ndryshuar, modeli vjetër vazhdon dhe rrujtja e modelit vjetër nuk do të thotë që ndjes zoti Krasniqi është kjo ecuria e zhvillimeve, do ndjes që të ndërpres edhe një herë, ndjekim dhe zonjën Rudina Ajdari që sapo ka dalë. Patjetër që në mënyrë që kjo të mundsohej, duhej që ne të kishim një kompromis në lidhje me gjërat që po bënim, por ju garantoj që nuk ka qenë një gjë e lehtë, sepse vërtet që kjo të quhej një reform, duhet të kishte elemente të tjerë, dhe jo vetëm këto element që u pasqyruan në këtë draft. Duhej patjetër që të shpreheshin për ndryshimin e sistemit zgjedhor, të cilët nuk patën kompromis për këtë çështje. Unë kam qenë shumë transparente me publikun, i kam thënë që kjo është e vërteta në atë tryez, por ajo që mund të them sot është që minimalisht nëse do e blokonim, pra nëse do isha vetëm unë ajo që do e blokonte sot këtë marrëveshje, atëherë do dukej sikur unë nuk e dua Bashkimin Evropian apo rrugën drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Besoj se ajo që është e dukshme është fakti opozita parlamentare kanë qëndruar në parlament pikërisht për t'i dhënë rrugë, për t'ia shtruar rrugën Shqipërisë, qoftë për reformën zgjedhore, qoftë për reformën në drejtësi, qoftë për gjitha reformat në mënyrë që ne mos të kemi pra ngjecje për sa i përket kësaj rruge. Por duhet jemi vigjilent që në Shqipëri nuk ka thjesht dëmtim të procesit të zgjedhjeve, ka edhe dëmtim të demokracisë. Ne për këtë jemi të gjithë të vetëdijshëm. Ne sot e dim fare mirë që Partia Socialiste, mazhoranca e ka kapur pushtetin dhe e trajton pra Shqipërinë ashtu siç e ka plaçk të vet. Për këtë arsye, jam e bindur që shumë njerëz, kur kanë parë se sa e drejtë është kjo kallë që ne të luftojmë për ndryshimin e sistemit zgjedhor, një diskutim i cili nuk ishte fare në agjendë kur reforma zgjedhore filloi dhe sot tashmë tani kjo bisedë është hapur në çdo tryezë, në çdo tavolinë. Të gjithë janë bërë koshient që ndryshimi i sistemit zgjedhor, hapja e listave është gjëja më e rëndësishme që mund të ndodhi këtij vendi në mënyrë që të kemi një demokraci funksionale dhe në mënyrë që t'i garantojmë qytetarëve shqiptar jo vetëm sovranitetin, po kushdo që të vi pas Edi Ramës, mos të sillet si Edi Rama. Pra, edhe kur të bëhet rotacioni politik, mos të sillet si Edi Rama. Ne kemi parë, pra, në këto 30 vite të njëjtit aktor duke u sjellën në të njëjtën mënyrë dhe uroja dhe shpresoja që ndërkohë që po bënim reformën zgjedhore, ta përfshinim dhe këtë pikë. Nuk mundemi të futemi në Bashkimin Evropian nëse ne nuk i ngjajmë Bashkimit Evropian. Nëse ne nuk kemi një sistem të hapur ashtu siç e ka 90% e antarëve të Bashkimit Evropian ka një proces të hapur, pra kanë lista të hapura. Dhe ne duhet patjetër që ta adoptojmë këtë mënyrë dhe ta bëjmë pjesë të kulturës tonë që duhet konkurrencë dhe ai person që meriton të shkojë në atë parlament. Të kemi pra deputet të cilët japin llogaritë të qytetarët, fitojnë besim të qytetarët. Por jo vetëm kaq. Unë sot mora garancinë, mos së tepërmi nga ambasada amerikane, nga delegacioni i Bashkimit Evropian këtu, se bisedimi për ndryshimin e sistemit do vazhdojë. Dhe jo vetëm kaq, do vijojmë të flasim jo vetëm për ndryshimin e sistemit, për listat e hapura, por për ligjin e referendumeve që unë e kam depozituar në kuvend dhe tani po merr udhën e vet, por jo vetëm çështja e fundit dhe shumë e rëndësishme është vota e diasporës. Pra këto tre gjëra që në fakt orientohen drejt publikut shqiptar, orientohen drejt shqiptarëve që e duan një Shqipëri më të mirë, një Shqipëri që kur të mendojmë për vendin tonë, të besojmë fort që ditë më të mira do të vinë.
Edhe unë uroj që këto ditë do vinë shumë shpejt, por duhet të kemi durim dhe vendosmëri që këto çështje të ecin përpara. Ne sot i dham thjesht garancinë Shqipërisë që të hapi negociatat me Bashkimin Evropian. Ju falenderoj. Përfundon dhe deklarata e zonjës Rudina Hajdari, e 4-ta në radhë dhe pjesëtarja tjetër e Këshillit Politik. Ishte e fundit deklarat e mbrëmjes së sotme nga Pallati i Kongreseve. Kam afrim Krasniqin për disa minutash, por deklaratat e her pashershme na kanë ndërprerë. Zoti Krasniqi ju that nga sa ju ndoqa për të bërë dhe një përmbledhje të gjithë asaj se çfarë ndodhi, opozita nuk arriti do të imponojë me kërkesat e saj, apo jo? Në momentin kur opozita pranoi të hyjë në Këshill Politik, opozita mori parasysh faktin që nuk do arrit dot të realizojë asnjë nga kërkesat e saj politike, sepse nuk mundesh të realizosh kërkesa politike në një tryez ku ke palën tjetër përballë dhe ku po negocion me të. Kërkesa politike realizohen kur i bën presion palës tjetër dhe presioni vjen kur qytetarët përkrajnë, ka protesta, ka reagime, ka një frym përgjithshëm ndryshimi. Nga ana tjetër opozita mori një gjë të rëndësishme për momentin, që është kalimi i Këshillit Politik mbi Parlamentin dhe praktikisht është vlerësimi i institucioneve zgjedhore në Shqipëri. Askush nuk flet për pushtetin legjitim të Parlamentit ose sekretarëve bashkive, që janë dy produkte të zgjedhjeve të fundit, po gjithë flasin për Këshillin Politik dhe pranohet që Këshilli Politik do vazhdojë të trajtojë edhe çështjen e financimit, çështjen e teknologjisë, çështjen e ligjit për referendum dhe gjitha çështjet e tjera që preokupojnë politikën. Atë kur i bën të Këshilli Politik për çfarë na duhet Parlamenti dhe për çfarë na duhen organet e tjera. Kështu që opozita këtë e mori si një lloj arritje politike. Në aspektin teknik, opozita ruajti nivelin e përfaqësimit politik si garanci për veten, po jo për shqiptarët, dhe arriti një sukses teknik, që është çështja e identifikimit biometrik, që në thelb nuk ka garanci që ai lloj suksesi do ndikojë në standardin e zgjedhjeve apo në problematikën zgjedhore. Askush, siç e kemi parë në zgjedhjet e kaluara, askush nuk kemi parë ditën e fundit incidente nga ato banale të votës familjare etj. Kur kemi parë që vota është blerë përpara ditës zgjedhjeve, trafiku është bërë përpara, zyrtarët kanë komunikuar më para, bandat kanë komunikuar më para, kandidatët kanë blerë vendin më përpara, stavet elektorale janë blerë dhe janë shritur më përpara, trafiku është bërë më përpara, kështu që dita e zgjedhjeve ka qenë ditë normale, edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare. Dhe ky është risku kryesor për zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë që mazhoranca arriti një sukses të madh për arsye sepse opozita është tërësisht jashtë pushtetit, jashtë parlamentit, jashtë qeverisë vendore, jashtë sistemit. Dhe përmes Këshillit Politik dhe përmes këtij kompromisi, mazhoranca arriti që legitimiteti i Këshillit Politik sipas marrëveshjes pra është dakordsuar që në muajin janar, pra që çfarë do të vendoset aty do të miratohet edhe nga parlamenti apo jo? Po kush e ka vendosur këtë gjë? Është një vendim që s'ka lidhje me kushtetutën e Shqipërisë, as me sistemin politik në Shqipëri. Është një vendim ekstra kushtetues, është një eksperiment i ri që ndodh në Shqipëri. Por është një kosto që palët e paguan për shkak se në Shqipëri nuk funksionojnë institucionet, funksionojnë individët dhe ambasadat. Dhe për sa kohë individët dhe ambasadat na ndodhin skena të tilla që quhen sukses për Shqipërinë, që personalisht e shoh si një dështim i rradhës. Dhe ne do jemi vitet e ardhshme do ta diskutojmë pasojën dhe dëshojmë që nuk do ketë ndonjë impakt madh për demokracinë në Shqipëri, përkundazi është një humbje shansi për të bërë një reformë reale në Shqipëri. Ne do të prisnim që minimalisht jo në ndryshimin e sistemit zgjedhor, për arsye sepse ata që kanë mbyll sistemin nuk presim të mlidhen darkë ta ndryshojnë sistemin, se hapja e sistemit është kundër tyre, kështu që nuk pres të ndodhë kjo gjë. Por paktën të kishte reformim të financimit elektoral dhe reformim të legjislacionit partive politike. Nuk e kemi këtë gjë, kemi premtim, po se kemi si reformë dhe nuk kemi një draft konkret. Të gjithë të historitë pastaj do ndryshojmë diçka në KQZ, do ta bëjmë me 3 struktura, do dërgojmë një komisioner atje, këta janë histori një deja vu e parë që nuk ndryshon asgjë në standardet zgjedhore. Nga ana tjetër dua të japim solemnitetin e duhur këtij lloj momenti dhe për shembull nuk më pëlqeu reagimi i kryeministit sepse nuk mund të reagojë kryeministi si analist në studio. Është partner, ka marrë një mirëbesim të opozitës dhe ai duhet ta përshëndes mirëbesimin, jo të tallet me të, sepse ky është një provokim që i bën marrëveshjes sotme. Dhe ai duhet të ishte shumë më solemn në komunikimin e parë publik për marrëveshjen, paktën në nivelet e zotit Gjyknuri, i cili praktikisht ishte shumë më korrekt në deklarimin e sotëm. Po ashtu faktori ndërkombëtar nga sot është shumë i madh Shqipëri, shumë i fortë Shqipëri. Sot shqiptarët kuptuan dhe javën e fundit kuptuan që pavarësisht që ishte skena turpshme për një vend sovran dhe për një vend 30 vjet pas rrethës komunizmit, kuptuan që kur ke një problem shko te ambasada si e zgjidh. Nëse shkon tek presidenti, nëse shkon tek parlamenti, nëse shkon tek qeveria apo opozita nuk e zgjidh, siç kanë qenë kauzat e humbura atyre viteve. Por ndërkombëtar kanë pushtet madh dhe ata u forcuan akoma më shumë dhe mund ta përdorin të pushtet
në rastin më të mirë mund ta përdojnë për dobi për Shqipërinë, duke bërë presione të tilla edhe për gjëra tjera. Nëse vërtet ka një agjendë ndërkombëtare për ta çuar Shqipërinë më përpara, nëse ka një agjendë për të arritur stabilitetin, stabiliteti u arrit, dy palët janë bashkuar, sot nuk ka realisht një opozitë në Shqipëri ndaj dhe opozita e cila është kundër këtij lloj kompromisi është tërësisht e papërfaqësuar, kështu që gati ishte një lloj goditje demokracisë në zemër, në emër të stabilitetit dhe ky ishte suksesi mbrëmjes sotme. Do të mbyllet brenda këtij sesioni, siç tha zoti Gjiknuri, do të kalojmë në parlament. Pra po një koment edhe për fazën e dytë, sepse nuk është se janë çështje të parëndësishme, përmendim këtu sistemin zgjedhor, financimin e partive dhe kërkesën për referendumet. Si e gjykoni ju këtë? Ne do kemi pafundësisht seanca shkellit politik, pafundësisht mosmarrveshje dhe përsëri rikthimit e faktorit ndërkombëtar negociata, sepse çështjet për të cilat do diskutohen tani janë shumë më të rëndësishme ndoshta që këto që u diskutuan tani. Kështu që praktikisht sonte është vetëm fillimi dhe me drejt ambasadori britanik paralajmëroi që është shumë e rëndësishme zbatimi i saj çfarë u arrit sot. Sot u arrit të largohet përgjegjësia, secila pa të largohet përgjegjësinë nga vetja vet. Por asnjëra palë nuk mori përgjegjësi për Shqipërinë. Por për të kaluar në implementimin dhe vërtet në ndryshimin e sjelljes ndaj zgjedhjeve, është një proces jashtëzakonisht i gjatë dhe me siguri nuk ka shmbyllur sot reforma zgjedhore, sot thjesht është hapur dhe ka kaluar në nivel tjetër, në nivelin nga rruga ka kaluar në institucion. Dhe ky është i vetmi sukses i marrëveshjes sotme. Në fakt, ju thatë pak më herët që nuk ka një parashikim, flas për atë ligjshmërinë e Këshillit Politik, sepse nuk është një institucion de facto, sipas jush, ose de jure më saktë. Po ka dhe atë vulën në fund nga ndërkombëtarët. Pam gjithë këtë angazhim të ambasadës britanike, të Bashkimit Evropian, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fundit do të mbetemi në këtë kulturë, çfarë duhet të thënë në këtë pikë? Po Shqipëria duhet ta kishte kaluar këtë lloj faze, duhet kishte fazën e maturisë për të kapërcyer. Pse pyetja është e bëjnë shqiptarët sot kur shohin gjithë këto deklarata, po për kaq gjëra i zën gjithë të përhyrë dhe nuk arritet dot t'i zgjidhni vet, po dësht hyj tër bota nërmjet dhe të kalojë Shqipëria headline për çfarë që të merreni vesh që të rrymë komisioner, mos rrymë komisionerët. Jo që është arake, është fyse, është denigruese për vendin, denigruese për prestigjin e Shqipërisë dhe për tranzicionin dhe për elitat e tranzicionit. Shqipëria ka shumë më tepër njerëz mençur se sa ata që na përfaqësojnë dhe ky është dallimi i dukshëm. Ndërkombëtar kanë gjetur një moment të mirë dhe ata e shfrytzuan këtë moment për të ndihmuar, por e përsëris interesi ynë ishte të forcojmë institucionet, jo liderit politik. Ndërkombëtar në fakt nuk e përkrahen të tezë, ata punuan me liderit politik dhe punuan me mekanizma ekstra. Këshilli politik nuk është zgjedhur, nuk është votuar, nuk ka mandat, nuk ka rregullore, nuk ka agjend pune, nuk ka dokumente publike dhe nëse që po flasim nuk kemi as tekst marrëveshje, as drafte, as propozime, as gjë, është gjithçka si një mbledhje sekrete. Kështu që edhe në këtë element i Këshillit Politik më shumë ka drejthije se sa ka praktikisht transparencë, kur Shqipëria e sotme meritonte minimalisht një nivel minimal të transparencës publike, patëm për të treguar sonte për çfarë u morën vesh në mënyrë të shkruar, për çfarë nuk u morën vesh dhe kush janë planet e ardhshme. Keni parasysh që gjithë këto mbledhje dhe gjithë këto vendime i kushtojnë shqiptarëve jo vetëm prestigj, kohë dhe energji, por kushtojnë miliona euro. Dhe ne duam ndim ku do shkojnë taksat tona, kur mira familje nuk kanë bukë për të ngrënë sonte që ne po flasim, dhe ne do ja xhojmë për eksperiment në radhës për të paguar ushtrinë e 6.000, 7.000, 8.000 militantëve për secilën parti politike, të cilët siç kanë bërë çdo zgjedhje në Shqipëri, edhe në zgjedhjet e ardhshme do marrin urat e partisë, do bindën nga partia dhe do trafikojnë votën siç e kanë bërë gjithmonë, se për ata janë specialistë dhe prandaj po ruhen dhe prandaj po delegohen për të dërguar atje. Nuk po dërgohen akademik, nuk po dërgohen jurist, nuk po dërgohen bankier, nuk po dërgohen njerëz të ligjit, po dërgohen pjesa më militante, njerëz që po fituan kutinë e votimit, bëhen drejtor doganash, shefa komisariatësh, marrin poste, po humben, ngelin pa punë, dalin në opozitë, dalin protest. Është kaq e thjeshtë kjo histori dhe prandaj është gati një sjellje fyse e asaj çfarë ne pam edhe këtë javë, edhe sonte, edhe e përsëris nuk ka vend për shampanjë dhe nuk ka vend për të qetësuar dhe nuk ka vend për të thënë që kjo histori kaloi. Përkundazi historia shumë e gjatë dhe ne do kemi pafund raste për të parë që palët nuk do jenë dakord për shumë gjëra dhe deri diku duke mos qenë dakord edhe palët e justifikojnë që një natyrën politik, sepse s'kan agjendë politike. Nuk ka reforma, as në mazhoranca, nuk ka ndryshim as në opozitë. Dhe si tillë e mbushin këtë bëshllekun politik me miniskena, me skena të tilla, me konflikte të tilla, me kompromise të tilla dhe me sjellje të tilla të cilat Shqipëria e vitit 2020 duhet i kishte të kaluar me kohë.
Zote Krestin, që unë të falenderoj që ishe me ne në studio sot për të folur për 2 temat rëndësishme dhe së fundmi për reformën zgjedhore, ato që u quajt e tillë sipas kësaj marrëveshje të arritur midis palëve në tryezën e Këshillit Politik, e cila ka marrë mjaft vëmendje gjatë javëve dhe muajve të fundit. Shkënaqësi. Ndërkohë, ne do të mbetemi sërish në transmetim të nderuar shikues. Kam një tjetër komunikim të drejtë për drejtë. Kolegja Klementina Cenkollari ka qenë aktive gjatë gjithë kësaj kohe në raport me këtë çështje, me këtë temë. Kemi ende në komunikim. Klea, atëre, sipas komunikimit me kolegët tanë, ti ke mundësuar, pra ke në dorë draftin. Po bëhet fjalë për një draft me 12 pika, të cili po shfaqet aktualisht në ekranin e A2, i cili është firmosur nga palët politike këtu në grupin e punës për reformën zgjedhore. Përmban 12 pika që nis me votimin elektronik, ku rikthehet në vëmendje procesi i identifikimit elektronik, po aq edhe sugjerimi që kishte OSBE për të pasur një zbatim gradual të elektronikës në zgjedhje. Megjithatë, thuhet në draft palët ranë dakord për të zbatuar identifikimin elektronik në nivelin 100% të vendit tonë për zgjedhjet e ardhshme, ndërkohë pika e dytë lidhet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që do të ketë një zëvendës kryetar, i cili do të ketë përgjegjësi të posaçme për të pasur mundësi kontrollin e zbatimit të teknologjisë për identifikimin elektronik të zgjedhësve. Pika e tretë lidhet gjithashtu me strukturën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili do të ketë 5 antar, pra struktura rregullatore do të ketë 5 antar, ajo apelimit 5 antar, dhe do të ketë një zëvendës kryetar, i cili do të zgjidhet nga një propozim që do të vi nga ana e opozitës. Për sa i përket grupeve të numërimit, do të kenë 2 zyrtarë jo politik, njëri i cili do të numëroj votat dhe tjetri i cili do të asistojë në numërim dhe në mënyrë të vazhdueshme do të këmbejnë vendet. Është një propozim ky i cili është dakordsuar, duhet thënë, që nga dita e dieshme, dhe ne e kemi sjell edhe në edicionet e mëparshme në A2. Nga ana tjetër flitet edhe në pikën e 5 flitet për procesin e votimit, ku do të jenë 2 antar komisioner me të drejtën dhe përgjegjësinë për të monitoruar të gjithë procesin, një nga mazhoranca dhe një nga opozita, dhe 3 do të përzgjidhen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga i cili do të ketë edhe një kryetar që do të ketë dhe të drejtën për të marrë vendime. Është pika e 5 e kësaj drafti marrëveshje, e kësaj marrëveshje që është finalizuar pak minuta më herët. Nga ana tjetër, ZAZ do të kenë të njëjtën strukturë si qendrat e votimit. Kodi elektoral do të përbëhet, kolegji zgjedhor do të përbëhet nga gjyqtarë të cilët e kanë kaluar procesin e vetingut, pra është një çështje nga e cila opozita e bashkuar është tërhequr. Fillimisht propozonte gjyqtarën që se kishin kaluar vetingun, më pas propozoi gjykatën kushtetuese. Procesi i apelimit pra ndodh tek kolegji elektoral. Depolitizimi, nuk janë bërë ndryshime në administratën zgjedhore për zgjedhjet e ardhshme. Punonësit e sektorit publik do të mund të përzgjidhen për të qenë pjesë e administratës zgjedhore për zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale të ardhshme, dhe më pas flitet edhe për flitet edhe për sa i përket reformimit të administratës publike në Shqipëri, e cila do të rrisë edhe më shumë, thuhet ndër të tjera, procesin e depolitizimit të administratës zgjedhore. Është një tjetër propozim. Është varianti i cili vjen në gjuhën angleze, të cilin unë sapo e kam dhe po përkthejmë njëkohësisht. Arlind, flitet gjithashtu edhe për masa të tjera shtesë në pikën 10. Këshilli politik gjithashtu bie dakord për të diskutuar me mirë besim dhe për të arritur dakordsi për gjitha çështjet e tjera në vazhdimsi, duke nisur nga çështja e blerjes së votave, presioni mbi votuesit dhe administratën publike, apo edhe evitimin e grupeve kriminale. Pika e 12 lidhet me hyrjen në fuqi të pikave të mëparshme dhe thuhet se asnjë ndryshim nuk do të bëhet pa pasur konsensus të plot, pra janë 12 pika të cilat kanë firmosur pak më herët
mazhoranca dhe opozita duke përmbyllur në këtë mënyrë reformën zgjedhore, diskutimet për reformën zgjedhore dhe duke ja lënë për një fazë të dytë disa çështjeve të tjera siç lidheshin me çështjen e sistemit zgjedhor, për cilën u tha se është marrë garanci se do të merret në konsiderat në një moment të dytë. Klementina Cengollari, unë falenderoj për përcjelljen e informacioneve, komunikimit që ne kemi patur disa herë gjatë kësaj hapësire informative, por jo vetëm edhe gjatë ditës së sotme dhe ditëve të kaluara, pasi e tillë ka qenë maratona e diskutimeve dhe negociatave për reformën zgjedhore, që përfundon me këtë draft të cilin kolegja e përcolli me 12 pika të firmosur nga 4 anëtarët e Këshillit Politik. Tu kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative të nderuar shikues. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni edhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Do të gjeni aty të përditësuara të gjitha informacionet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim.